Nëse je interesum me blej FIFA Coins, U7Buy është web faqja me sigurt. Zgjaso coins apo i dën, dhe nëse dën 5% zbritje, përdor kodin ELSOF. Linkin e keni në description. Trum, schöner Ball! Wichtiger Ball! Gentian führt wieder mit 2. Im Halbfinale ist er zurückgekommen, war fast schon weg und im Finale hat er einen Mann von Tipps Klasse im Rückspiel richtig, richtig hergespielt. Herzlichen Glückwunsch an den Champion, an den Schweizer Meister in FIFA 18. Herzliche Glückwünsche an Gentian Sutter. Përshëndetje shipe, shpresoj që e mirë. Njerëz, e keni po këtë intron që e bona, musafir sa të këm Gentian Sutter, pra kampionin zvicran në FIFA 18. Në fakt, kampionin shqiptar në Zvicër në FIFA 18. E kuptu tash. A mo kena një problem të vogël, se Gentian pak me vënejs, kështu që vjen edhe një 10 minuta. E unë thash po hi në akontin tem, në fillim e patëm në ryshe, a mo thash po hi në akontin tem. Edhe kur djanë Genti, atëherë dolim në akontin e tina edhe e pat plan mi hop dhe paksa. Komentu si parë person të ashtë Eris Misimi, faleminderit shumë shipe, dhe faleminderit krejt tjerve me rrë tani prap, C4 legendari është prej 10 parve, son të janë i trejti, gjdo herë është ose i trejti, ose i katri, ose faleminderit C4 legendari, faleminderit krejt juve tjerve se jeni shumë, së mëmi jo përmand krejtve tash, faleminderit shumë njerëz, jeni të mrekullushëm. Unë hina tash në Ultimate Team dhe kam i marrë dhuratat e FUT Championsit, kam i marrë edhe dhuratat e Division Rivalsit, edhe për ju tregoj shpejt ekipin çfarë e kombo, edhe përpresim tani Gentin kur vjen, dalim në kontin e tim. Shpresoj që jeni mirë krejt, një kë, e asë, si jam të epo këtë sa vjo verë sa jena për momentin, do të me ndru faqen, veç pak njerës, veç dalë prej këtu, të tani mojnë me pa, se për momentin po aqet bardh. Like sa nuk peqet, nuk e di pse. Nuk e di pse nuk peqet, sa like sa janë. E veç pak njerës të këthejna në menu këtë, zdjena të jo vrejtash. Nejse në ashtë ta e qet me vënejës, që jo do të me ndryshu dishka. Nejse. Pi marim dhurat atë njerës që thash. Shapat këtë. Veç pak. A, okej, kjo ma i ca që së më bëjnë sanë heq. Dhe pimarim dhëratët e FUT Championsit. 1500 me njëherë, po mu s'pa qëtë bre këtë, zdisha ndohë dhe kështë. Zdisha këmbo gabim dishka njëherë. Gjdo herë dhe në kështë. Ta shqysh me avon. Nej, se shnash njëherë. Përson të nuk e shohë mësa lojkësa. E që e dullën, najtë së veshë, ty thonë. Dullin like, sa 335, uë, falim dirit shumë njerës. Ajde po dhejnë a rekord prap. Nime, se kështu haru, live-in e kalu mi jena kohë 4000 jo verë, sa 4060 me një moment, kina thuj rekord prap, shtu që krejt juve që jeni konë prezent, shumë falim dirit nga zarna njerës, jeni të mrekullu shumë, unë motivoni shumë me vazhdu. Kjo lezaj pa komentet. Pse je vënu, thët, Pro Gamer, më falë njeri, amo, ndrova ka mirën e këtu gjonët, e tani pata pak vënejës. Veç pak t'jo tregaj shpejt ekipin e javës se që shdo këtë. E dini pra që janë ata lojtartë e vitit në paksa, i shkon shumë super me narona joni, amo në kartat kuqe, mën me nara varoni njerës, prap është varoni në ekipin e javës, këshën e shfar karte. 85 i kanë shpejtësi, në fakt i ka 88, amo aj akceleracion i bjen dhe qysh si... Së po di shumë e thonë bre si... Sa është eksploziv kur të ngonë. Amo aja sa shumë e në rëndësishme, ma rëndësishme ashtë aji 88 në Shvejtësi. Më do këtë, amo së qëmë i sigur të një 100%. Ta një në forë se krejtë kështë në perfekt. Për në rrëjshë ashtë edhe kjo Gomezi që e interesant. Gabriel Jesus nuk ka shumë i forë në këtë FIFA. Në FIFA të të majtë u ka në perfekt Gabriel Jesus. Immobile edhe kjo nuk ka keq, amo... Nuk ka që mui me përdorë në FUT Champions shamëll. Pepe është super i Arsenalit, edhe pse i Arsenalit, të foncat e Arsenalit, ma bë një halal. Prap një serbe kanë qëti një ekipin e javës, garantë të sanë s'ka bon, po jo e dini tash që shkën FIFA. Edhe okej, përshkom tash pjabim këta pokësët e kush njerë, për fillim. Varoni tash na duhet njerëz me nara varoni, pa tjetër se
Edini që ka shumë kuqe, s'kom pas fat në këto kartët e kuqe. 1700 kokëm në live, mus mua qëtë ala këtë njerëz, nuk e di shë ka ndohë. Okej, okay, tash pedi njerëz, tash jam të vedit. Jo jeni t'jo po, veç pak, veç pak. Trak! Par nuk bej, jam atëri. Po se i kom ndru këto gjonët. Adin kamerën e këto gjonët se tash e kom bon më ndryshe pak. Se gjen t'i kam e orëtë të tani. Gjen t'jani. Kena më kanë dy, pra, u dash të ndru. Nëjse s'pes gjati tash, shkoj me teknikën e hundës për lojtarin e kështë par, ishala, s'ka shansë njerës. Ja, unë kanë hup shprejtës, në këto kartët e kuqe, sinqeresht, s'po kam më shprejtës. As din, fillem të FIFA-s, këm pas shumë fat, tash mo, hitës janë të dash të më lonë fat. 91 dribbling i pas ka këmë brejtë si djath. Ue. Ashta u kanë me sfushor ma herët. Nëjse, shkojmë tash, na duhet pa tjetër me nara varoni njerës. Pa tjetër varoni na duhet. Come on, prap ma japën të njëjtin. Nëjse për marë Gabriel Rezusin. Zbësaj që më i me përdojrë, po si kujtim prej FIFA-s 18. Kjo njerës u kanë... Së po di shme thonë. Këton krejt, kërkërsh se ka dosht këton FIFA 18. Krejt e kanë përdojrë, amo kërkërsh se ka dosht. Se ka pas një notë të mdo këtë të 2, atë të 3, nuk e di, amo u kanë ekstrem, ekstrem i fort u kanë. Përshka këtë driblingit, u kanë edhe maj shpejt, edhe finishing u kanë këgja i mirë. Zdi sa uje i ka pas me kamën e majt, mdo këtë 4, amo u kanë super. Super lojtar u kanë. Tash ma i dapt, kërkërsh pe përdojrë, amo. Po impi marim edhe pakset e divizion rivalsit njerëz, edhe tani pi hapëm komplet. S'po di jam i marrë këta pakset, nëse i marrë këta, ka ma shumë paksa. Dë pak me i ga janë, ama që sun i shes. Njerëz pi marrë këta pakset që sun i shes, se në këta veç një e kam. Pi marrë këta që sun i shes, janë 4 paksa, e nëse i marrë këta që më i mishit, janë vetëm 2. E masi në këta pakset që sun i shes, zakonisht ka ma shumë fat, pi marrë doksi. 2100 viewers jena aktualisht, shumë falim dirit njerës jenit mrek u lupshëm, pi marrë këta paksët, 4 paksa, pro që sën i shes lojtarët, po që ka mundësi me mrana i lojtarë i vitit, nuk i digjet. Okej, tash, s'po di cilin me hop ma spari. Pak mega, ue, super paksa jenë njerës. Harrova me ju thonë, besej që e keni pa dhe postin, amon për jo të regaj shpejt. Në fit champions, këm përfundu gëllë dësh njerës. E këm ndru komplet stilin, po lu i me tjetër formacion. Mendoj isha që ama let, amon në fakt të mdu komplet në rrugë. Isha tash katastrofë jam të lu. Do të prap me lu si që shlu isha në fillem. Se as gëllë dënish së në përfundaj tash njerës. Okej, pra unë i këm bo 7-10 fitore një të pa. E gen t'i ka vonë 27 njerës, 27 fitore. E dhe 2 fitore t'i kish vonë, kish mujt me përfundu top 100 bot, pra. Atëherë i gjithë super pak sa njerëz. Amo, është shtirë, se trokë, skripti, gjithë shka. Sigurisht këtu 3 ndeshjet që ka hu genti, s'ka meritu me hu pasionën. Ka shumë shonësa. Po nejse. Mi hapëm na tash pakset e me, edhe tani him në kontin e gentit. Mi hapë ata paksa, edhe genti kam ishti edhe 100 franga në kontin e ti, me bon pak opening, prapë sa në të ka pak opening njerëz. Kam u konë flagë vësaj. Edhe tani në fund e bojmë një draft bashk. Okej, zdi cili ama i dëpti, mdo këtë kjo është, teknika hundës të dua my bro, my love, dhe genti në telefon. Alo! Ku je? A mund t'a di pse nuk ma hap telefonin ti mua? Ja, po shbukën. Okej. A i rda? A t'ka rok radar i sinqereshta? Okej. Okej, nice, super. Njerëz, genti edhe 500 metra vjen, se onë ja kom fillu live-in gent. Okej, super. Super. Ani hajtë pra, nimi. I thashtë nimi, zdi ka në janë njerëz zdi që shmenal telefonin. Se si jam një njeri që foli shumë telefon. Nimi, nejse. Thash, zdi cilin me op, pak mega vësaj do të milon për fund, pak zhuar. Po edhe këta jenë, pak sa ka 5... Pak zhuar. Ndo këtë 50.000 coins bring, ta dët Matrixa. Prav dënejt nga Matrixa. Për shëndetje bro. Kesh të arru. Kesh të në muzikën. Lej. Lelelej.
Shumë faleminderit Matrica, disha mi u thonë maherët, amon harrova. Njonit prej Matrica, undo këtë Leartit, i ka ra Mbappé njerëz, i ka ra si lojtar i vitit, i ka ra në Paksa. Kështu që urime njeri, e faleminderit shumë edhe njëherë, $25 vani donate. Shumë faleminderit njeri. Na përshkojmë tash me një pak 50,000 coins që vlejnë, edhe shpresojnë nga i lojtar të vitit, pse jo, i shkonë super. Ndo këtë sasht. Nice, unë alë drita, ajde ishalla, t'lukna. Francesc. Portier, Lorisi, nice, mune vlejt i shka njerëz. Mune vlejt i shka, nuk e di sa, ishalla është një asipak që mu i me shi. Se nda është da janë divizion rival, si të atëherë është katastro. Se ka notën shumë të mirë. No, ko ka i divizion rival, si... Oh, shit, qështë... Isha po nga marë, dhe ishta me shit gabimisht. Shpak. Okej, nice. Mra Lorisi njerëz, amo... Së në shes. Muj me përdorë për naj SBC, pra që muj me ndru këndër një ikone, pra që këmë bon në lojve në kalum, edhe ashtu në super. Pe apim një tjetër pak me 50,000 coins, ama jeni të vrejt besaj që në këta pakset që së një shetë lojtartë, kima shumë fatë. Okej, janë shkallë tash. Na ashtë. Po plus të dhe të tre normal ashtë. Okej. Nice. Një lojtari i javës, që së në shes. O, prap gengëti, veç pak. Arogent! Bonjour! Nëllë veç pak njeri, nëllë veç pak. Këshër një flëtë që t'ingna. Edhe këshërë qysh po galën lojtari, po galën prej kartë. Sa jeni t'jo vrejt njerë. Okej, gjanë ta irda. Okej, irda me ta qelë. Njerës po vi, veç po shkaj pe qelë i dirën, edhe po vi. Njerë zërë në majsteri, këshurë kushë më kërë. Jaku është majsteri njerë. O, Shqipe, përshëndetje Shqipe. Si jeni? Tu nga mira njeri. Po. Ta hek njerë. Ja, dhe majsteri njerë. Njeri, 2000 është të qëllit, prap të rëpë matricat dërrejt dhe të larë. Rejsi jam. Qështë? A, ja, të në zhukë, kështë jam është të nëjë. Matrix-ët tanë, Reisi jam qëtash bro, shumë suksesin pak, s'faleminderit shumë Reis, shumë faleminderit Matrix-a, jenit mrekullu shumë. Tash, na erdh gejnë të njerëz, mund mi pa dhe pakset e me, qërë kush më karo njeri? Kuku kështu ishit krejt, gabimisht, prap, gabova njerë, prap gabova tash. Qërë njeri, qërë karta tina? Jo, pse tash kështë? Ma erdh kërë mëra, oj, atletikës njerëz! No, me gabim, e kam gatru. Pse? Po, normal për Barcelona. Ja, bre. Po është bugë? Djem, a jeni për Atletico në sonda apo për Barcelona? Valla njëre dhe une, veç se lujnë këndër Barcelona, se dhe me këta Atletico, po mona. Yes. Si që dini, une jam për BVB, për Dortmundin, po e kisha ka dresa dhe thash, hajde, e marim njërë. Okej, okay, njëri. Thash, nashta veç mi kallë fondësat e Barcelonës. Prit, yes, me e qitë në Instagram, a? Qitë njëri, qitë. Prit, se uvnova pak djem. Ja, s'ka problem njëri. Po, mas trokin në dorë. Na që pa dhe, qa dhe, barca, krejt njëri tash, krejt dislike-an me në botë, tash. E, gintja me, une hekja ton që tash, nuk jam me atletikën. Ajde, viska barca. Edhe pa mos Real Madrid, vesh like njërës, që shiron, likes. Ej, mos boj idiota. Që e hypun prat. Djem, shaka, nuk jam për Atletico, na. Vesh me ju call you.
Arsa, deri në vdekje. Njeri, qysh ke ploni, tani kena me hi në PlayStation në akontin tënë, po, jo thash akti njëre. Dhe a thave që kemi ishtin do pare, po. Me boni pak obinin. Po. Pra, që e konfirmaj gjenë ti, më tha dje shpejt e shpejt, jo, sa të mdogët, shpejt e shpejt, që kam ishtin do pare me boni pak obinin. E, tash e konfirmaj, kena me i në akantin e tim, pra masanej, i ka bon 27 fitore në Fitë Champions, ju tregova edhe ma erët. A tani kena me bon i super pak, pak opening njët. Special pack kjo, opening. 2800 veta, sigurisht të të praf 4000. Hajde kismet, inshallah. E meritan majsteri. Okej, okay, tash unë i kam 2 pak mega që kam i hap. Umra lorici me një në pakin e parë që e hapa. Ama asi, që së në shes, adi në divizion rival që më marë qësë. Po aty pak i ma shumë fat. Edhe mirë bona, kështu që është ime naj SBC. Ajde shpresojmë. Tash, djem. Dë pak mega më falë. Dë pak mega troll. Ti hapish apo jo? Po, pe hapi një ata një ty. Një arën e një arën. Teknika undës të dua. Edhin se, teknika undës. Patjetër, patjetër. Is my wife. Hajde. Nice chat last year, dash, hajde, këshirë e lektori vitit. What the... Sterling, no. Fuck, kush kusha marke? Naj qy që. Aja. Po s'ka gajle, kryesoria... Kryt. E kam 10,000. Po, qaj, po s'dija mu i me shink, no. Se mdo këta, këta janë asi... Prej Division Rivals, po, nal? O, kam përrejt Jago. What the fuck? Njeri mu i me bo prap një asi, një SBC ikon, njerëz. Qërë që farë fati? Kë. Në këta pakset, sinqeresht, në këta pakset që suni shatë, shumë a shumë fat kështë. Ta kisha pas fatin të antunë në katë FIFA, se di ku tishë. Sinqeresht njerëz, kërë kena bo, pak openingin e parë si vjetë, kena hopë, unë për 100, genti për 200, mdo këtë nuk e di sa. Ti kërkër si karo, veç Sokrati si karo dy herë, mu e një ku në mra, mra tër shtegën krejt lejtarë. Jo, sinqeresht, në Civjat kam shumë fat, Civjat më karo lojtari ma i mirë, shumë karo në jermë në i FIFA, u konë dalglishi 2 milion coins. Po... Më dhe isha më mëra Ronaldo, Messi, po a i ma i mirë se këta është, se vlejnë ma shumë. Më garanë si veç coins atë njëri, plus në shqiptarë. Ma i mirë i dhe retash, Pogba. Ka shumë, ka FIFA 2020, po. Ke, katastrofë. A i sa nëzulejnë, 300.000 asa. 300.000 e diçka mi, vlepe. Njerë, para me ndoni, mund 3 ikona më kanë ra, plus një ku marë kështë, nejse. Ape këto. Me teknikën, e? Qysh dukësht e njëri? Apele sa qysh dukësht? A djemë si të apim? Me teknikën e Brylit, Telsonit, apo... O Gent, o kampion, gjitha kupa t'i fiton. Nice, nice. Disën i katilit. Po, 3000, shiku, sej. Ue, nice, salinje shumë njerëz. Mundësisht like nëse keni akont, në një më një shumë. Pëllë më shumë. Dhe shkuj me një hapje të boxit. Këtu duhet të shu? Për me shpënda. Po, me shpënda. Ah, okej, nice. Hajtë shpënda. Jo, s'po dik në nëse koka gjermanisht. Shpër live me Elsof. Nice. O, me bryllin hundës, bryllin hundës. Hunda njëri si. Ajte me hundën se e kam hundën e mafë. Ajte. Jo, më qëfar, si on e njëri. Nejse. O, kështu për maja, live me Elsof. Ashtu. Hajte. As nuk vazhdoj. Ja, do të... E, ikona. Jo. Ta në këtu dhe ka po... I, kraftas. Bëma këto, më sa fire. Qëpa respekti. Ja, njeri, besaj që do të se cilin i pas teknikat e vejta, vedin. Po. Mu sinqeresht teknika hunës... Zdi, në ashtë tani veç mu ka bo budalaki që ashtë... Djemë, duke që mungon një muzik këtu, në live, mungon një muzik. No, njeri, no, kluk na... Mungon e në diqka, apo jo, djemë. E pashtë që TRP Matrix kishtë bo donate, sa dhe... Pa dojnë mështime ta! Fele me shumë, unë e vetëm një diqka të vogël këtu. Vetëm sa për muziken me ndëngju, dhe me po pak atmosferë këtu. Po kisha mund me lëshua njëri. Dërnajt, op. Falin njëri shumë. Veç ta është do të me prit pak dhe i qe, dull. Veç dhe i vizatohet këtë muzika, edhe pe hapi një pak. Ajde, djem krejt gjigji. Falin njëri shumë njëri, shumë falin njëri. Falin me shumë, të gjithve ju që jeni live, që jeni prezent. Qoni dërnat, qoni dërnat. Sena kani nat. Ha, jemi malë njërë, falim njërë qëmë. Amo tani dëpë.
do të me t'i këthuj jo në prapë. Jo. E që vani dritë që atë për me pas një ndryshem matë fort, zdi janë të funksionu. Po, ta është perfekt. Yes. Vazhdojmë me pak sa njerëz, ta që kemë dë pak mega troll. Po, edhe unë nuk japë ma. Ja, po, një. Amo, e hapë me një tjetër teknikë. Se teknika omë dhe se jam, ja. Teknika omë dhe se jam, ja. Zbon Dortmundi, more Bayerni ma e fort është. Vazhdoj. Teknika omë dhe se dua, my love. Ajde, dëbrin. No, kur tua, tratari. Po nej, se prap, mund me mshef, prap nej lojtar njeri. Pra me nëve si në pakin e ma e shën që jau. Nice njerëz, nice! Super. Edhe këton ka mundësi që mu i me shqit. Nuk jam i sigurt. Oke. Të fitë qampion që të mdogën kënë këta. Ku, këshyre ma shpare idiota, e gjdo herë që të ma vojnë. E këta mu i me shqit, po. Pritë se e bone me gabim 84-in poshtë që ke qo. Jo, kja, si, sa gabim njere. Apo, se vajnë. Besi njerëz, vlavi gentit, përshëndetje djavë. Përshëndesim Besi. Fenome shumë. Ish dasht me marrë dhe Besin, do t'me marrë me nej live. Nej, se këtë bojna ta live. Si tash njerës kena e bo ma shumë live, ma shumë video bashkë me gente. Qoni du t'na, qoni du t'na. Qoni du t'na, qoni du t'na. Lelelej. Shumë falimderit Besi edhe njerë. Jemi rekollum shumë njerë. Fendem, prit me qejtë dhe na për grupe tjerë që jemi live. Qysh me shqit marrë? Nice, super. Ata është njëri hapet i këtë pakin troll, ama me teknikën tonë, se vërshet okay. Teknika unë dësën për mua dhe qdo e funksionar njerëz. Zdi, sincerisht nuk di shakam si vjetë. Shumë fatë. Djem me teknikën e gishtit e gafët. Uap. Ajde, nuk i dijet. Vesh nëse funksionan, ta një gjdo erë me këto kime op. Ta në notën, krejt pak u përnjit. Ja, që që pështove. Ue, Ronaldo. Mes për shurë. Në të... Carvalho. Nice, prap një. William Carvalho. Ata shpëtonë... Kërtu atë mutat të tre. Katastrofe. Stam fatë hitë që i qeshit në FIFA 20. Që gjitha të maherët njërët. Që përpak e ngollu kanë ti. Duke që burdushim ka bo ma gji. Idiot. Kukum, mas më linë që nashtë atë e këshirë lajvin e më bëndë se hirët. Para me në uaj. Ta blokon në YouTube. A mo, idiot, ej, mas ga bëndë se je i mirë ka njerë. Ka njerë. Kushtë imashtë tre njerës. Nej, se njerës tash e krytën, më do këtë s'kam më pak sa, ne? Po dalim njerës tash... Vesh që të regaj ekipin shpejt, këtë ekip e kom bo njeri. Nuk kanë ku me ditë sa i fort, se ka shumë lejtar. Amo është okej, po. Dhe ishtë ta me marrë atë Firmino, si... A, 88 Scream, Scream Card. Amo thash, ka mundësi që i zbret qmimi. Ndo shtë atash... Këto e sigurova, pas që në zdi sa mje kom blej këtë. Gerard, në që sa gola i kom shenu njeri? 8 gola, a besëm... Këtë loj. Nejse, në Divizion Rivals, kumra në Ligë, në Ligë të 5 jam, po. Për me bon atë, a veden, Icon Swap, ma let me bas. Icon Swap 2, se, po. Se njerë në Ligë 2 s'kesha shansë me vitu, eto. E kanë bon shumë shtirë, kanë nga bufa. Hello, Shqipe, a jom von. Jo njerë. Hashtag, a jom von. Njerë, a dinë se qdo erë më bërë dikush a jom von. Po jo, burë, nëse mush me shty, dhe me thonë që... Nuk je von. Po, që ajo. Nejse tash po hina në kontin e gentit. Kështu isha da sem të gabu. Trak. Ata një dalim nashta prap në kontem për me bo një draft. Si që kena planifiku. Edhe normal passwordin s'ki nevoj me dhon tash. Isha da jo. Qysh? A jam von. Jam von. Ata shtë në lojnë. Dhe një fund të lojnë. Number one jeni të gjithë fej. Ju dua. A jam von. Ta s'nal shoj njërës. Një dit, janë nësën me prejnka, më njënë i ma boni, ka bon deshje rashica, nuk e disha në vërtejta jo, adin s'disha shme reagu, e thash, besaj që ma prejnë, ku ma boni njënë i, o jo, me anik kozmike kesh bon në deshje, ata e redita që. Që prejnka, aj. Bo, sa jeni, falim deri shumë, rilind hajzirin. Propriétaire, Jean-Marc Gat.
Ah, okay, për EA Access kam edhe 2 ore 49 minuta. Kam 10% ma lirë, po. Ah, një, okay, nice. Po. Ah, duhet me bo PlayStation Plus. A, nuk e gjitja? Normal e kam pas, po ndoshta ash lytash. Ah, shit. Ska gajtë. Njerëz, e kem vesh një problem në vogël, dej t'hina në FIFA, se duhet me bo një... Qa është këmë këtu? What the fuck? Më dojnë me shtime na pagu... Më dojnë me shtime pagu prap FIFA-n, nalë vesh pak. Se ka mundësi që anë vesh na iglesh. Ndoshta. Amo, nëse nali PlayStation... Po? Zdi analet live streami, normal jo. Jo, normal. Normal jo. Nalë vesh pak, vesh ta prava i njerës kështë. Djem 900 like i kemi bo. 900, uaj, sa shprej. Falem diri, shumë njerës, a një mreku du shumë, sinqeresht. Jemi bo 3300. Mungojnë edhe 700. Edhe 770 për rekordin. Po, ka mundësi njerë, ka mundësi që thejna. Veç thejna ta është në FIFA se, s'po di që shme avon. Do të menar PlayStation. Po. Nuk... A ke hi parës? Të akon tim? Jo, ma herët s'ko me hi. Oke. Se frangjish nuk e kuptoj. Penali, isha ola nuk nalët live streami. Njerëz, nëse nalët live streami, rikthej i prap tani. Normal nuk nalët. Veç të pravojmë, normal nuk nalët jo. Normal jo. Kjo... Qështë thuhet kjo? Elgato nalët. Alla. Ja nuk nalët da. Qarë për shkrujnë? Lësan, bën aktiva kontin tënë në PlayStation, tani të bën edhe këti. Ah, ka mundësi, shit, fuck, veç qaj nalën pa nevoj. Po, nejse, hajaj, nejse, për e startaj pra. Fëllë me shumë. Fëllë me, po qaj janë njëri. Of. Jo, si rrëv njëri. Hej. Apo lu në FIFA mo. Veç edhe pak, veç dejtime në FIFA se, ue, pëse s'po më delë markë të, e, nice. Po, veç dhe i ta startojmë lojën pra se vatëm një farë problemi teknik, e ta shpojnë aprap në FIFA. Ska gajle, e rotullojmë pak edhe regullojmë atër. Për me në darmë da një Van Dijk, ha? A, po edhe qaja. Qaja. Qar glitchi është. Njeri, ka mënda teknika kështë për me tra dëlejtarë thurës si teknika humë. Adon jam një farë bërdukshi. Okej, po hina këtë, ta është normal do të me funksionu. Veç mos peqesë. Ja po, dhe të me bon pa tjetër tamin qysh nga tha... A, po. Vesh pak. Vesh pak, njerë? Dhe të me bon këtë PlayStation tam. Dhe të me bon këtë PlayStation tam. Aktiv jam. Aktive. Akontin tam. Kansaush, Barcelona. Si e di une, normal tash ja fillon, te tora. No, tash nga dolin... Jo, ma va njerë. Zdi qysh bon dhe shkjo. Vesion. Aktive... E, nice, kështu më dobe. Perfekt. Me aktive... Nice, hajde. Se përshkak se i kena 2 PlayStation me vlavin tam, me Mirsonin, atëher e bojna... Pse mërës po mojnë? 7-5-4... Do të me lejzë në shakjet tjetërën. Vesh pak njerë se kam një farë problemi teknik. E regullojmë gjdo send. Ishala, vesh pak. A, 21:00 lunë. Djem, 8 ora apo më 9? Hajtë po ledzojmë pak këtu, ora 8 hajtë ledzojmë pak komentën dhe i tabaj gogo. Alo, a jam onë. A më përmen e emrin, Ledi Ibrahimi. Qyrë me mesajin e Insta, Erion Bardi, thot, o Elson. A, njeri, kom shumë. Shumë, së më ledzojtë. 9 ose më 8, shumica që krymë 8, disa më 9, ja ka fillu. Përmen me emrin, please, Leoni Qala. Duhet nështë a e me bë sign out. Dut me hion nga PlayStation tjetër me dezaktivu. Edhe tha një prap me hion në këtë tamën me aktivu. Dishka që është. Amo nuk ka shumë kohë, një pas minuta besaj që regullohet. Gjen të hinë edhe ti live ma shpesh. Po në të ardhme në tash kam prap ma te për ko. Se si e dini edhe une edhe Elsoni jemi të punu 100% dit për dit. Vetëm fund t'jave kemi pushim. A une 7-or, 8-or, 9-or, 10-or. Këta 3-4 muaj kam gjdo e shumë pun, si na ikin shikust. Kredun live pack opening me pak të special. Po, normal. Veç edhe pak. Emrin, please, kret. Djem, shkruni rezultatet sa del sonde Atletico Madrid kunder FC Barcelonas. Hajde shkruni. O, shqetëm duhet një kabull për e lidhe.
Ademi, Ashdemi. Emri, Njanja, Trenja, 2-0, 4-2. Shkruni edhe a për Barsën, apo për Atletico Madrid. Ja, kër njës loja, 2+2. Emri, please. Isi meni. Djemi, shumë janë të shkrujt, edhe s'mundëm gjitha me i ledzu. Mbi emrin. Emrin për men ma. Shumë, përshkrujnë 2-0, 2-1 për Barsën, 5-1 për Barsën, 2-0. Djemë, që ta dini edhe une nuk jam për Atletico Madrid, po jam për Barsën. Edhe shpresojmë që fiton Barsa, 7-7 për Barsën. A jam vonë? Jo, jo, se tashja fillojnë me pack opening. O, njerë e gjitha një kohë, që të isha Allah mojnë me lëshu PlayStation. Për ndryshën do shta une hy... E boj PlayStation si kryesor këtu. A muja? Po. E, po bane. Normal po. Hajt ta provojmë shpet. Që bane ashtu, hajt ta provojmë shpet glitchin. Yes. Okej. Po pas ka lidhë marton? Hina tash. Ja, boni tash, ha? Po. Okej. Zdi, zdi. Tu glitchet e FIFA-s. Po, ja. Jo, ma si në akontin tam. Jo. A ja të ti. Nice. Okay. Dushte, okej okay me shtyp. Se EA Access kishte edhe 3 orë ko. Dhe shkruan ta donën me vazhdu kështu, apo donën PlayStation Plus me vazhdu atë. Fonse... Bane gjerë, qysh dushte? Jo, s'lundrosh. Me okay. Fonse ndoshta kemi ma shumë fatë, se une me Deutsch, mi Deutsch. A ta që janë mësu fatët, frangisht ta që ku mësu. Shtiju veç pak ma në i njeri, dalë edhe me në kamerë. Ku mua të super. Farë li që më rëzdiva la njerëz, dhe po të dhe sam nuk bona, veç a mundohë me gjithë një kovull pa nevoj. Rej, se tash po im fjavëm pakësët e 27 fitorve. A dhe njerë i shala ki fatë. Jo, jo, ti. On e një të një, on e një të një, mas okay, ti dy, unë e një. A dhe, Elson i dy, unë një. Unë s'kam fatë, unë katastrofë. A dy një. No. A, nice. Ja kja vesh një update-i... Një glitch. Update-i ekipit njerë. Kjo nuk zxatë shumë zakonisht. Jasin Beqiri, Dion Beqiri, përshëndetje djemë, gjithve që janë live, fëllë me shumë. Edhe faleminderit gaming i ytë për subscribe, faleminderit krejt juve që keni bon subscribe e që sën për ju shë, shumë faleminderit njerës, shumë faleminderit krejt juve që keni prezent, rinër, der njoni faleminderit për sub, krejt juve që keni bon like, që keni prezent, jeni të mrekullu shumë njerës. Tash, fimorin të champion sitë. O, në është ta ishtë dosht mi marrë ata tjertë maherë. Por e se këta ki dosht mi marrë. Po. Ti ki më do këtë të re pak sa lojtartë këtë që po njerës. Kjo, ma si ka përfundu elitë nesh, me 27 fitore pra në FIFA Champions, kjo mund mi zxedhë 5 lojtarë në ata pakësët e këtë, edhe i ka të re pak sa pra të këtë. Kështë që ka më konë flakë. Ani pra, pra pi hapi onë e dë të një, ha? Po. Okej, teknika, unë së të dua my love. Hajde. Hajde. Ooooo, Immobile! Nice! Oh, edhe Pepe! Cëllin e me njeri? Se, kje kon notën e mu... Nej, se sën e përdojrë ti, në ashtë ta merë këton për SBC. Djem, cëllin me e marë? Ja, ure fingën, ha? Njeri këta të thojnë Ricardo Horta! Jo, më singa! A djem, cëllin me e marë? A të thojnë njerë cëllin me e marë, hajt? Pepe po thojnë më duket. Immobile, Pepe po thojnë o ashtëm. Dhe, kemi donate nga... Resul Ameti për jetëberin matë mirë shqiptar, faleminderit shumë Resul Ameti. Danke shumë. Faleminderit nga zamrë, nga zamrë, veç ta maj moderator, shumë faleminderit. Moderator për maj krejt që po mojnë donate, po. Si shaj falenderimi se përndonu ishe. Super. Pepe Immobile, Pepe Immobile. Shkoj me Pepen. Pepe Immobile, tash ja fillon edhe matë për Immobile, Pepe Immobile, ta këshyre njerë. Kushe kam atë për vlerën, po... Ja, vlerën dhe se Pepe. Nëse thoni ju Pepe, e marim Pepe. Po që shtojnë këta? Ha? Po. Ja, Pepe janë të thoma shumë njerë. Po, hajtë, Pepe. Edhe Immobile po delë ka në jena mu? Po, të nadale prapë.
Ha? Po, ka mundësi. Ka mundësi. Pepe, Pepe. Hajde. A tash? Ui. Të rodos e hofti. Këshënë njerëz, çfarë lejtarë kanë me ia dhon Gentit? Këshënë, keni me kesh. Vesh shkoj me marr diçka me ti. Vendi i tretë, djast, vendi i dytë në të majt. Tash atë në fund ti në mes. Yes, në mes. Njerëz, po shkoj vetëm në pres. Vesh po shkoj me marr. Presim pak. O, brin afër këtë 3100. Hajde djem. A e bëjmë rekordin sonde, a jo 3-1 Barcelona. U bonëm 1000 like, po 1069. Faleminderit shumë djem. 1071. Ky TT Gaming emrin, fillo më shumë. O fish. Jubilia bonu gati sa kanë notë. Le. Shumë faleminderit Resulameti edhe njëherë, je mrekullueshëm njëherë. 1100 like au bon. Ky. Shumë faleminderit. Ej, ka mundsi që thejmë rekordin, a? Ka mundsi që thejmë rekordin. Sa 900 viewers na duan? Ta bëj shpejt linkun t'ia dërgoj shokut. Cilit? Sa ja, spa. Ta t'ia dërgojmë shpejt. Edhe hapin me njerë paksin. Okej, okay, dën me nabon dikush njerëz. Nejse, zdia dën a jo, a mo genti po i thot me nabon. Nabon i shoot out në Instagram. Vetka. A, vetka, po, okay, vetka, super. Vetka, me ndimu gentin edhe mu, shum, shumë falem njerëz. E jeni gati bra me tekniken e bryllit tash. Hajt, bisminda. I ka dola fati kësaj teknike, po. Që, thash njeri. Thash. Par idiot a janë vetë. Qa mërë kështë e? Veltës, së di. Pi, prej, ku. Bermuda, masa. Triang Bermuda, që ishë. Na kështë të më dole? Bermud, po. Fashti, që fashti, kërse pas në po? Korona, na? Korona, së s'ka tjetër, po. Ta është korona, në mëndën, po. A që të pështaj janë njeri, ta është. Këshune njerëz, vesh këshune, edhe merë një mësim. Teknika hunës të dua, my love, my friend, my wife. My... Gjitha. Këshure tash njerëz farfati. Vesh këshure mirë. Oke, okay, Madison është në regull. Shaubo teknika hunës. Ki. Njeri, më vjen keq. Duke se du të me dal, që në dal e da një pak i mirë. Po, oke, okay, me Pepe ishte perfekta, fenomenal. Po dhe, fuck të naj. Po nashta i shkon Pele ai Pele? Jo, ai Varan. Immobile. Po e Varan patjetër, po, Immobile nashta. Po s'ka gajle, prapë se prapë është okay. Është okay, super. S'kam pas më gjatë kohë kështu kartat mira. E këto kartat e kuqa më ishmish një tani tinat SBC-i në çamë kartat kuqa. Më duket se nuk kam mjaftueshëm. Ah, okay. Po duhet edhe një herë dy herë me lut. Ah, okay. Shnosh. Po. Ja, kret, Sparksi. Sparksi. Po njerë Sparksi në ka bon shootout, nëse e ka bon nuk e di. Së dija e ka bon. Nëse e ka bon, faleminderit shumë Sparksi, je i mrekullu shumë njerë. Shumë faleminderit. Po edhe nëse se nuk e bon, faleminderit shumë. Tash, besoj se tash normal, duhet live të jetë. Sparksi nëse je live, nëse ke YouTube account, e ka, so visons. Tash nuk dija mujna me po komendin. Po, do shta ka shkryt. Nëse shkruan, kjo nëse e sheh, e bëjmë mod tani ja shumë çdo koment. Djem nëse shkruan Sparksi këtu në chat, tregoni, a? Ti morëm El Division Revolt, a? Kreta po. Opsion. Kret ndjat? Okej. Po. Edhe Genti, na çfarë i kiti? Edhe ti një opsion më duket. Teknika me kapuç, po, e marrim atë teknikën me kapuç e bëjmë. Okej, njerëz. Edhe Genti mund ata lojtarë që suni chat, se na ta paksa kima shumë fat. Edhe tash ta shohim ako. Nësej që kam e rodi shka, sinqerisht jam të jenë një që kam e rodi shka. Adhe i shala jam të... Ti ngrofin durt pak. Të rakt cilë të kenë, unë zakonisht i hapim atë dëpë. Po jo, pi hapim njerë këta lojtar të javës, ha? Ose a i hapë... Se dush. A i hapë ti këtë java, një javën tjetër më nashtë të mamirë. I hapim, nuk lundë rol. Okej. Okay. Njerëz, në këto karta, janë tre lojtar të ekipit javës. Që kanë miro Gentit, pra nuk do të me zgjedh vetëm një. Janë tre lojtarë që kam i marrë Genti. Pra tre këtu që i bjenë 6.
Edhe ata lojtarë që kanë mirë, mund mi shit, pra nëse i bjen varan, nuk e di sa vlejnë, ama mund me shit shumë shnaj. Kështë që veja hapi paksin e parë, e shpresoj me i ra, varan, pele edhe imobilje me një pak. Pse jo njerëz? Ajde, teknika hunës, të dua, my love. Inshallah njerëz. Nuk i dijet. Pra me da dy herë me trafë në të redhe. A, shit nuk unal drita. Fuck. No. Fal njerëz. Pra me da një kamo 27 fitore. Për një... Livaja. Liv... Kusha marrë kjo? Së du. A sprint e vetë nuk e njojin këto. Katastrofë. A mo? Jo. Qërë marrë prapa të Bermundës nga një jopë? Tre konë që i Bermundës. Këta më duke të... No. A thu? Nejse nashtë të zvlejnë, e vërtej. Nuk vlejnë. I bo një quick sell njërë, pra i shiti direkt. Për 29.000 coins. Shansa dytë. Jo, prapo na. Ja me njerëz se s'pogam fat. Unë si ashtu s'kam hiç fat. Po në kordat ku që jason tash s'pogam. Nejse ajta shofen ja tash. Inshallah po. Ajde. Hajde të kishallah mashallah. Mos na dëshpro. Tri shkallët janë, po nejse ashtu kështë janë. Nice, tash imobile janë normal. Imobile, më do këtë ajve. Medicine më do këtë. No, prapa i bajati, që mra mund, fuck. Grillish. Grillish nigger. Really nigga. E këm kallë. Ai. Gang. Nejse, tash, nash tanë ata pokset që ka me i hop. O, qërëve 75 lojtarë t'japin. Prap, Livaja. Prap, QXL, ha? Këto, kri... Kështë, okej. Shnash. Arrivederci. Tash i kem poksa 100.000 t'i ki, zdi sa. Veç një adë. 2.100.000, 2.50.000. Këto pak mega janë ma... Këshijat më duket. Mu këta më përqenjë ma shumë t'i një. Sinqeresht, veç këto më bin lojtartë ma të forë. Dalglishe më duket, këto më ka ra, gjdo ikonë më bjen këta. Këte jemi atër. Hajt. Veç pijapëm këta, poksat 50.000 ka njës njëra. Teknika unës të dua, my love. Hajde. Ronaldinho. A, para me nuk e njëri të pele, me nara. I kishëm shit, kishëm blesh shpi. Ishim bo milionera. Aj, njëri. Shpresojmë që Van Dijk, ha? Ishala njëri, hajde, s'fa këzaj me këshirë, dhe hajde këshirë të njëherë. Je. Hajde dytë për një randë, një, dy, tre. What the fuck? 50.000 coins kjo ke. Nejse, në ta boxet 100.000 nëse nga bja një qësi një skandal. Amo sinqeresht. Këta i vënë krejt kvikësela? Kvikëse, po. Pra i shetë direkt njerës. Vesh pije ketë njerën. Se njerës kena unë alo bëk na. Edhe genti ka bon rrug. Edhe plus ale s'ka unë bëk. E kena planifiku me unë mas lojit. Kështë që nëse duksh me unë njerë. Jo, ma mbra pa. Megdo. Okej, nice. Djem me... Kapuçin, me kapuçe Gucci. Kapuçi Gucci. Hajde ishala njeri. Tri shkallët janë. Nice! U mdo këtë lojtari vitit! U idioti ke. U mpa njeri se këmë vërdit se kalli. A, me ndova, po shajnë këto drita kështë. Si lojtari vitit njerës ke. Ajo qarta, ku? Po kësha sa unë të mbrojtë, mas janë? Së di, mbrojtët janë normal, me bërtjeri. Mbrojtë të do këtë vlejnë ma pak. Fak, më fali njerë se bërti këta si kalli, nështë da e kom shërdu vesht. E veç pak, më do këtë tati kësh Sparksi, shënëj... Sparksi, what? Nejse, shënësh? A, shënëj ka shkru Sparksi, okej. Qyshe pa të amnin? A i di që ka... Së di, normal Sparks je ka direkt. A, okej. Po. Nëse muj me bon. Po. Sparks, nëse mujsh me komentu njere, të bojna më direkt, ta ne ti shohëm gjdarë komentet. Djem Sparksi, po qetë tash brenda 2-3 ditve, një kanë. Unë e kam knu, very, very nice. Masa kjo? Sparksi, ej. Së di... Prit, ta ves njërë një Instagram. A jeti Sparksi. Edhe unë pehopi një paks, për deri sot a vetë genti, unë pehopi një paks me teknikën e hunës,
pak mega ju e dini që unë i adhuraj. Dhe këtu i kem dë pak, ka 100 coins që vlin, 100.000 coins. Shkoj me një pak mega me teknikën e hundës të dua my love. My love, my love, my love, my love. My lova lova, ajde. Tri shkallët janë. Vazhdoj. Ha, shit. Po njësh, këmë bërtit si kari, isha dhe se këmë shurdu këtë... Mare, si këtë... ...mikrofonin. A, prap. Ja, të prap, prap, prap. Mes, prap se prap, ashtë okej, se... Ma mirë kësë... Une, katastrof. 100k pack, katastrof. I kena dhe, pa. Shumë, ase, ta. Okej, okay, këtë në regullë. Njërës, dy pak 100.000 coins? O, plus 3.000 coins. Direkt. Pse? Edhe që mund nice. Super një. Super. Pra ta që se din, paksat 100.000 coins, nëse i blin me paret vërtejta, një pak kushtën 20 euro që ashtu dishka. Po, pra tash, 20 euro, ashtë një kështu pak. Tash, këtu janë për 1.500 euro pak opening, nëse i kish bli këtu paksa me pare. Pax promo, real. Special, po. Ka. Pra, tani, nuk i pas kesh t'i njala ato FIFA points. Po, ishi me njerë. Okej. Okay. Hajt, pack mega. Hajde i shala. Mas t'u përgjith sparkës. Së di, t'u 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 atër. Nuk nalë. Njërë shumë pa fatë, jesë në qëresh, zdi shë a kanë këndërteje. Rogoqin një ka njo. Rogoqin. Hajajajajajaj, katastrofisht s'kam fatë. Hiq, FIFA 20. Zibre njëre interesant, një me sinqer. Duket se duhet me shku të Bordushi, me i tham. Zdi, a din që ku menu njëre? Unë ku menu, përshka kësi jam youtuber, shemull e kan dit emnin aty, shemull me jo japon njerëzve dëshirë me bon pak opening, a pëdin? Më japin kështë e muh pak, a pëdin qysh? Pa. Ku menu, ka mundësi. Ndosha. Ka mundësi, këta shpare idiota janë djej, ka shumë shansa. A di teknika unë dhe së të duha my love. Come on. Tri shkallët janë. Na, no, shit, më falë. Erja na zemi. Gjësë për kështë. Ej, par mund të, he? Na, no, Gent, hajde! Kthejo të lukë në, he? Par idiota, bre. O, qërë njëri! Dë serë me ka njëpë! Tre! Qërë! Ku kja i kjetëri? Komplet ishi. Ku kja bre dhe njëmë duket? Sko ma shumë? Par idiota, ej, qëpar mund të, janë, ej, sinqeresht. E shqiptarë, kur nuk t'japin gati? Ajajajajajaj, katastrof. Ata i qovë më duke në klub? Këto mund është kretë me i... Ah, Kriksel, okej. Par idiot, a janë ej. Ajajajajajaj. Prit me këshirë një komendit këto. Ka mundësi që është kjo Sparksi? Me këshirë... Po tash, tani së në gjej prapë. Në kësh pak? Që, njani e ka bon akantin kështë? Tash nuk mujna me dita është ta i vërtejtja ju. Sparksi, më sa kjo? O, njerit ta shkrejt kanë bërë fake account, sa? S'kena shans me dit. Nalvesh nga kalzen, nga të regon, Sparksi, cilë janë account i vërtejt. By Combox. Hajtë, unë e këtë jem. Ape, ape, ona? Okej, hajtë njerëzë dhe për të regoj gjenit se që fa lejtori i kara. Come on! Nice! Brazil, ikon! Po! Kshire njeri! Kshire! Frank! Atë më kolla! Ajajajaj! Të dhe të pes! Prap, njëra të dhe të pes! Atë këmë kolla! Thar se vërte e pare e njëtën të imë ka fatë në FIFA 20. Idea di ama, come lo vendi e niente, c'è proprio. Un paliere, amo cos come a prenza. Per un matrix prap donate. Vesta ngoj muzikën. Le. Ai usha lei na ikos djema. O shit, harova me lezu fundin e. Na vesh pak. I mirë bre jam. Jo valla njerë, kërkës na ka qellu. Katastrofë. Për momentin nëjse mund akontin temë më ka qëllu Lërisi edhe 3 lojtarë 88 as disa për një randi mërë dhe nëjse keti këtë Tiago edhe dikush tjetër ishte po, super ketën
Në kontin tem, pro, a më gjendit katastrof njerë. Katastrof. Skandalon që kjo sanë, shtë në qërështë. Kjo i bën 27 fitore, ka ma kjetë se onë, sa është normal. Pra pësar, pa. Kishin? Po, ja bërë në njënës, idiota. A mos di, si nuk ka dhe qashin, ha? A, jam vonë. Sport, si nuk mund, nuk mujtë me ditë cili kje, pro. Njerës veç të ishtin gjendit do... Do pare në FIFA, edhe tani përmojmë një pak opening me 100 euro. Në kontin e Gentit, pra, sonë të jini. Me i qitë sefte pare, se për ndryshe nuk. Njerës, për krejt juve që përdoni me bo një draft, kina me bo një draft, unë e Gentit bashk, pra. Zdi a lujmë deshën e parë? E lujmë? Të qërim njerë, ha? Okej. Okay. Normal. A, okej, okay, se mund më konshtirë përshka këtë kohës. Njerëz, kena e bo një draft, unë e gejnë të e bojmë një draft bashk me juve. A tani e bojmë një video. Edhe tani e sheni se a kena shku larga jo në atë video. Na mo jo në live, nuk kena me luas një ndeshje në live. E sheni në video, pra, në video në që ka me ardhe në gjatë javës. Se a kena mujtë me shku dhe në finale, me fitu finale në ju. A mo, me dë, sinqeresht, në kër luj me dikën, dë din me lu ma mirë kër luj me dë. Unë e s'dihesh, sinqeresht njeri, hup i krejt. Mundora gjitha erë me ta gju topin ty, adin, përshkak mas me hup one, adin. E tani bëjnë shumë gavime. Nejse. Kështu... Ta shvesht ishte ndo pare gejnë ti njerës, edhe po bëjna pak opening, direkt. A t'jo tregaj ekipin që e ki shpejt? Kjo njerës, këshën e ekipin e gejnë ti? I kam shlu se 3.300.000 coins i kam. Jo njerës, Genti lun vesh me 10 lojtar. Edhe i ka bon 27 fitore. Djem nëse boni ekipën kështu, me një lojtar ma pak, është një glitch, i fitoni gjitha. Ka mundësi në FIFA njerë, shas ndodhë. Që, e paske pas imobilin e ma hershëm. Po, prandaj, është në regull. Oke, ta është u regullu. Sparksi, bilita kështë shkru, ben mirë. Diko që mundu me bo një akont fake të Sparksit, e ka po spari, as di qish. Djem, këtu kam lojtune me Dalglish. Për ndryshe, kret i kam pas gjitha, këtu kam pas Dalglish. Me që di ekipi ke bo një 7 fitore? Po. Dalglish në 90. Njeri katastrofë është ekipi. Veç prap, nejse katastrofë, mbrojtja janë shumë e mirë. Mbrojtja, po... Tani kishe mujtë me pasë shumë ma... Unë ekipi jam shamëll ke shumë ma i fort. Edhe prapë se prapë vitë 7 mëjtë. Amo dispozitifin e kam nëru njëre. Unë kam lu me ketë dispozitif, edhe s'po di hesh me lu me ketë. Edhe lojnë e 10, 11 i upa. Se nuk ishe i koncentrum heq. Edhe lojnë e 27 e upa. Në fund e upa. Se për ndryshe 28. Po pa problem nëse kisha lujt i koncentrum, 30 i kisha fitur. Aj, shit. Top 100 game ti. Tash fund jave e shpresojmë. Hajtë të mbushim tash me FIFA points. Krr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 r
Pra, unë ati kom shti një 113.000 pika i kom shti. I bike ma shumë se 100 euro. Edhe në fund ko shumë karo, lojtari ma i miru konë Mohamed Salah. Mm. Amo tani, masi t'bin shumë lojtari, zdi ashim këto informacionet njëri. Po, mundesh me... Veç pak, mos u gojtë shumë. Njerës veç pak për më shefi pak këtë... Ah, oke, okay, në regullash. Këtu s'ka gale, si ashtu nuk jam kryt. Ah, oke, okay, nice. Pret, shkojnë kështu në PayPal. Pse nuk ashtu. Nalvesh... Po... Ta siguroj njëre. Një ashtu. Zdja mujnë e po në i sound interesant këtë. Veç pak. Ase kam në i foqe qelë. Jo, normala në regull. Shkojmë kështë njërës. Bëj shpet kartën këtu. Edhe tani po him përbojmë prap një pak opening me 100 euro. U, po me edhe këton krejt me i këm dogët. Veç pak. Kështë, nice. Elsof Kingi, faleminderit. Elmirani. Ej, djema që ka bojni. A, kjo a thu Sparksi. Sparksi. Jo. Spedima je te jo, njeri. Jo, zbesoj, normal Sparksi e ka. Ju dy ma shumë se vëllazën. A thu?
Duhet. Edhe Alioski plus më shkrujti, donë me na par live. Ah, okej, okay, nice. No. Es janë Alioski, pra njerëz, lojtarë profesional në Ligë 2 të Anglisë, që kanë me donë në Ligë të parë tash, janë pozitën e parë. Që ka donë gol Shqipnis. E këta zëtë me gazu. Shqiptari Macedonis, më do të Shqiptarë që përfatsojnë Macedoninë, se do të bota me ditë që në Macedoni ka Shqiptarë. Nëse tash na i lojmë krejt lojtarët e Macedonisë, për shamë të lujnë për Shqipninën, atëherë ekipi Macedonisë jo mejtë vetëm Macedonëve. E do të bota me ditë që në Macedoni ka Shqiptarë, tuk Shqiptarën. Nëjse. Ok, tash, vetëm me regullu shpet. Kur e bani draftin, baba, kur ta përfundojmë, kur ta përfundojmë pak openingin njerëz, kena me him me bani draft. Që të lezaj shpejt komentet. Unë e jam prej Macedonijet, përshëndes dhe i përshëndes krejt shqipët e Macedonis, se di se jeni shumë. Blera Angelili, faleminderit për sub shqipe. Njeri, a ki qefti me hopa si pak sa nishën mi kajnës me FIFA point? Në nëzakonesh nuk hapi kër asi. Asune nuk jap. Së më pëlqejnë, edhe shkojnë shumë shpejt ato FIFA points, edhe nuk ki shumë fat. Du të me shko shpejt kështu, ndryshë du të në internet me hy shpejt. Vesh pak njerë se kem një problem teknik. Sparksi e ka krejt me të mdhaja emrin edhe profilin e vet. A, okej, okay, okej. Okay. Tash nëse e shok, Sparksin t'i komentu. Atëherë edhim, edhe një Shqip Gaming ku ka hini, besaj që është fake. Leje si s'po mi shë mesajën. Ja nuk ka kjo Shqip Gaming i vërtejt, besaj. Nëse është, e përshëndes. Shefa njërë. Këtë Shqip Gaming i na? Po. Nuk besaj njërë. Rage Boots. Fanim dhe për sëb. Shqip Gaming. Këzdi qysh, mujnë me pak shtë. Jo, shërë e 6 abonent a i ka. Jo, ka shumë kësi profila fake. Ej, pse? Për që të arsivit atë s'po di ma në spark kësi vërtejta jo. Normal jo, si e dione. Nejse, vesh të hinkë, a shë shpejt. Oke, duhet në... Instagram, une. Dhem në falni, a? Na falni se po kemi pak probleme për mishni ato FIFA points në PlayStation, pra se ka dhe shumë persona që janë të bon aktualisht pra të shti pare në FIFA. Edhe vesh pak njerës. Ska ma pare. Jo, jo. I kem pare të dhonë donate. Ato dhe frangët e fundit që i mora me gitarë, as di qishë. Okay. Hello, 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 Sparks, e dikush anë të thonë t'i shkatash. Ku ka ma mirë më kanë më edhe të El Sofi, edhe të Getinjo, Ilas Asani. Ilas Asani kina bo më dëtë përshkak se u kanë prej të parve, pra në dë channelet nga ka përkëra shumë prej filimit. Ashtu. Edhe ka meritu shumë. Sparksi. Nalë mos ka një tash Sparksi. Nuk është. Of, a janë vonë. Ha? Nalë? Këtu me të mëdhaja. Sparksi, yeah, Sparksi. Yeah, yeah. Tash, se kanë morë vesh Sparksi me të mëdhaja tash krejt. Vesh edhe pak njerëz, ti ta qyre në YouTube Sparksin që shëka Chanelin. Ah, okej, okay. Sparks e pas ka vesh me të mdhaja. Edhe një foto ti. Amo nuk ka të komentu besaj. Tash. Nuk e di, nashta nuk ashtë në live. Oke, okay, tash në regull, tash e në paret. Okej, okay, njerëz... Edhe njerë duhet me bo.
Edhe pak mushet akonti me pare. Se shkoj ka gjatë ishte 2 kanë 100 franka. Ah, 200 franka. Sonde për sonde? Po. 200 euro njerëz i ka shtinj. Ofër 200 euro i ka shtinj genti për sonde pak opening. Vetëm për ju djem. Shumë faleminderit njerë. Gang gang. Zdi bredo, so shpejte i bojnë akontat fake njere? Sinqeresht? Me njerë. Drag, hakera. Gent të përshëndes. Thot Agon Mustafa. Përshëndetja dhe ty, Agon, faleminderit shumë. Ku, sa gjatë shkon. Po, ama përshkak se që shtash, krejt bot ata shënë të shni pare në FIFA njerës. E për që ata arsyje, po vënohet pak? Tash s'ka gale. Leje, hape. A, tash është mira? Ok, njerës, pe hapi tash, prap. Nice. Jemi të prit. Jeni të e po tash, jena të prit për mishtinja të parët pra në FIFA. E tash është në regull. Okay. Tash është në regull njerëz dhe... Ja fillojmë tash. O, sa shpejt shojnë komentet ej. Zdi sa komentet janë të van... Zdi ku mu një me këshyra ta? Hajde, 2000 like. 1300 i kemi bop. Ue, ka mëndësi njerë, ka mëndësi që vanë. Nejse, live i fundit i ka kalu 2500, 2600 në mdojët janë tash. Amo, masi a publiku live, nejse gjatë live-it janë bon 2400 në mdojët. Nejse, këtëm 4000 persona. Sot kemi pas pak probleme. Po, qaja, dhe tani po dalin njerës. Po, nejse, kuptohet. Po, edhe qaja. Amo, kuptohet. Amo, shumë faleminderit njerës që jeni prezent. Veç pak, mdojët matrixët, po dojnë në mshkru diçka. Veç pak, njerës. Ku... Do në kret me ble... Po të bënd të fala... Njoni prej... Prej Matrixa po të bënd të fala... Fale me shumë... Gjithashtu... Matrix... Konkurencë këta të kanë bom për dënej... Jo... Asnja nuk është konkurencë. Gjithë jemi vlezër. Ashtu. Këshërë njeri, 2000... Jo, 2000... 285 Po dhe ti qarë... Offer 200 që di e, ote. Ky dutë edhe pak. Jo. Mos hargjoj njerët, falemderi shumë. Nuk ka nevoj me bon donate. Se nuk jam... Nuk i kam kushtet keq. Amo nëse dhe një shambull me bona i reklamë, ose kështu shambull i bani një euro donate, dhe atëherë ju bonët si një farë reklame, ju del mesajë aty, edhe kaqë. Matrixat janë prej Gjermania, jetojnë Gjermania. Jo, më dohet në Kosovë jetojnë. Kosovë? Vërte? Janë jetobera. A, jo, oke. E po i kanë kushet atër super. Shumë gjabë. Po, dhe në Kosovë njerë i ka njerë që i kanë kushet mirë. Po, ashtu ashtu. Ferizaj, po të Ferizaj. Ok, hajde dy një like. S'jam i sigur. Ferizaj kam shumë shok. Që e tojnë. In Ferizaj. Hajde ina t'ja shpraz me i bank. A ka draft. Draft kina e bon masi ta përfundojnë pak openingin. Pra kanë me shku krejt këto sopi vjen tash. 12.000 FIFA points. Ma shumë. Edhe atëherë. Ose në është të dush Milanda për nejësër, a? Se në është krejt ekipi i javës. Alioski. A, Gjani. Alioski, të përshëndesim njeri, falinderit shumë. Gjani, Brudi. Edhe shpresojmë që del në ligë të partë anglisë, po kanë vedale, shtu shtë. Ta që kanë vendin e partë sigur... Jo, vendin e partë së dytin sigur. Po, vendin e partë dhe dytin shkollën sigur. Kualifikë sigur, po. Tanë në kishën kundër Arsenalit. E ka ndru drejsen me Gjakën. Ja, bre! A, mirë pasha po shumë. Edhe... Mi dhonë ati Gjakës për krojt. O, u regullu, u hapën këto. Se njerë mund përqenë shumë granit Gjakën njerë. Adin kanë paslu njerë këndër Shqipnis se ka shenu qëllimesht Gjakën. Ta një krejt e shojshin zisrën. Ta ishin shok i idiat vetë lumë për Shqipnis. A e hapë njerë një kështu sa për...
me Janis. Yes. Na, kemi 12.000 kemi shti njerë, atër e shtim edhe njerë 12.000. Ah, okej, okay, nice, super njerë. Super, 24.000 FIFA points. Okej, okay. Teknika hundu se dini se... Në kemi dhe nejtë nga të rëpë matrisë, pra. Prej Kosovës për i taj, pra për të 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 shumë për njerë që të... Lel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 
Fele me shumë. Zoti u ashtoft, inshallah, 1 milioner. Amin. Hajde tash. Dhe, tash shumë, inshallah njëri. Amo, këta s'ken paksa shumë të mirë. Shit, as drita nuk u apë. Sparksi. Fake Sparksi. Po, shumë i ca kënë... Shamull, kjo e kjo komën si që është i vërtejt. Qanë këto fake shive. A ta shohim, veç pak, se na dul një Sparks, nuk jemi sigur që... Edhe kjo e fake, idioti! Me njeri ka qitë dy. Gaming i ka bo. Sparks i të mo gaming. Oj. Këto pi i mon kviksena. Nuk pas ka si njeri, pak sa... pak mega. Do shtë ta është dalin edhe 3 minuta. A, dhe 3 minuta njerës ka jo, paksa edhe, tjerë, ose? A, në 23 minuta. Sa është, në 5, e 37 apo? E 37, se sytë nuk bëjnë ma. Nura 21 pro dalin ata paksa tjerë, janë? Teknika e bryllit. Tash. Ja, teknika e bryllit që shtash njerë i ka dole a fati. Janë 3 shkallë, po nejse ashtë të kështë, nuk të. Nuk vazhdoj, katastrof. S'kemi fat hiq. Në tri kona njëri si jetë, para me nëve. Po. Sparksi këngëtara, po. Djem. Këtë i hek kretë komplet. Shpresojmë që na delë diqka. I shami, ajde. Amo, sinqeresht, apo kësa musë më belqenisht, a janë këgja shtraj. Se vetëm 6 lojtarë janë... Shtë të rrallë. Këqyre, qka tha Bayzi. Hajde. Vlavjeta. Vazhdoj, prej. Na, isu na njerës, hajde, ishola. German, hajde na ikon. No, Kimish. Spa. Ma i dopti prej Germanve. Prapë të aftë gjashtë është okej për këto faksa. Vlejnë nashta 20.000 gajnës. Dosh, apo. Ke 20.000, besoj. Edhe më shek na i kjetër, jo, shek. Do, thonë vetëm Kimish e qonë lartë, tjerat. Në klub edhe këta... Jo, a, dhe ata tjerë, a, shit. Nëse nuk kanë vlerë, s'ka gajle. Qfar ka shkrujt Bayzi? Dhe veç pak. Bayzi nëse mu ishme komentua edhe njëherë njëri, se qkaj komenti, po shkojnë shumë shrejt. E, najtës këtë. Po t'i bani 3.000 likes, gjerë me ora 22. 1.000 donate i kemë. 1.000 donate! Ha, ha, ha! Ja më mësë mëna i gori njeri. Jo njeri se gjysën e merë YouTube-ja. Ajë se mi jep kështë. Ajë ti mësë të nëjë. Ej, njeri, deri dolin ata pokësët e ri, besaj që është ma njërë me apë kësi. Oke. 15.000 gajnës. Sinqeresht, në kësi pokësa kam ma shumë fatë. Oke, hapëm njërë një. Mujna me bërë herë ashtu e kështë. Ti hapë ta në atë njërë. Oke, njërë. Katastrof, në asë nuk shkuj. E që shëditet e maherë? Ato drita, kër shkojnë shpejt, kër shkojnë ma shpejt atër. E këmë linë që të canë, amon, unë vesh dritët kër nëllët, vesh ato e kështë. Ti vetën dritët të kuqë, e diri. Këtën kretë me hek, vetën fitnessat. Unë krejt i majnë klub njëri, edhe ka bëjt se ka mundësi që 1 milion nështë të kam blerë. Po dhe? Peha pëllon një aksi, pas më të mikajnës. Të duha teknika humës. Të duha. Ti je për mua. Na, shit, fuck. Shnash. Ta hapën kua kua dhe ndosha kemi fatë. Ajde gëzua njëri da mojnë. Livaković. Koko. I'm in love with the Koko. Dhe, një pak tash përdojnë të këta pokësët kështu. Qëta, shumë të shtrajt janë qëta.
qëta pakset që janë vetëm 3 lojtarë të rral, 25 mi kanë, s'ma të këshit për mundjen qëta. Sinqerisht, se shumë shtrajta... Po, hape ka. E hopa prapo ne, nërval pa atë ti. Jo, jo, ti, se unë s'kam hiq e hiq fal. FC Struta. Ajte shalla një, ajte shalla. Ajte shalla, ajte shalla. A jam vën. Po shibe. Oh, okay. Live ka përfundu, tash jena të flajt. Krishita. Jem, a i bojmë prap. A teknika Coca-Cola's, teknika Coca-Cola's, kamon si. Që shtove? Mbi 3000 likes? Aja, jo, a i bojmë mbi 3000 shikus, a jo. Po kamon si. Veç duhet që jo që jeni të e pa live-in, veç mos dilin shamon nja pas. Minuta. 5-10 minuta që shto, edhe bon prap 3000. Teknika Coca-Cola's, ta shë bojmë. Po, njeri, ka mundësime funksionu. Do shta. Do të më konë dishka si e veçan teknika. Do shta të nga dare Coca-Cola atër, shashiri. A po, një me aji ka sponsor. Ok, hajt. Oh, njerë ka shtu bërtit pra. Si më herë. Njerë miku zemra. Në vetë ta bona një herë prank, një herë kështu. Mendova sinqerisht prap. Me i hek. Ku janë i bosa përshëndetje Amir Hoti? Vazhdo ti. Yes. Pëopin një kështu një ashtu. Ha? Haj kuku. Mana i tok. Inshallah Messi, ajde inshallah Messi. Inshallah njerëz. As nuk shkoj. Ha për fa. Plapi prap një asit mirë, ha? Po, hapa një të mirë. Dembele. Si qëfar kampionati kjo kineza? Këm po dishka njeri një lajmë që kishen kampionatin kinez, kishen me bon not at vetëm të bo. Ja s'ashtje. Edhe vetëm. Edhe? Edhe kishin me bon pagën maksimale në mujt 50.000 euro a diçka çashtë. Ata ni krejt lojtarët kanë më rikthy prap. A din ata që kanë shku veç për parë? Po. Rikthehen prap tani. A jam von shipe. Provi niksi, ja. Hajde, klub na. Olsof thirë Mirsonin, do shta ajka pati. Mirsoni ka mundësi, qëkaj ta thire, a i s'ka pati i sa t'hesh. Nice, hajde, klub na, ishala, na ikon, Hernandezi, no, fa. La Junia, qysh me s'ka pati. Hakuna, matata. Korona. Idioti. Plus kjo i shkon me s'fëshor, defensiv zvlejnë san. Qua Mutinju. Ah, shit, prapë e bërë gabimi. Ska gajde. Shnash. Teknika e kapuqit. E kapuqi Gucci. Hajt. Si e bën shqiponjë në gjdo herë vej si njerë. Me rëtreshin dy herë në të djallë. Pra, njerë unë aldrita. Ikoni Brazilit. Hajde, t'lup na. Pra ikoni. Njeri sa arë del një që si shteti që darë me nëjë Pepele ose një shakto, atani del Fernandinho. Këmë tonë me rëtë reshin dyrë në të djatë, të dyta e me mbajtë shtypë në të djatë, edhe atër e bonë shqiponje! Teknika e derës. Njime, a muj me hejka thu derën? Hajt të pravoj njëri. Nërë bëshmak, hajt hapit i pak, të pravoj me hejt. Me ngrej duhet, po. A, njërës të njërës. A, njërës të njërës. A, njërës të njërës të njërës. Ajde teknika derës. Oh, fuck. Headshot ata bëva njëri. E, jam të po... Po. Rëzë. Ajde. Vazhdoj. Ajde të krija të... Ikon! Bayern Müller. Fuck, Mulleri! Fuck, shusha Mulleri.
Idiot. Më shtini me hek derën. Për shka? Për më lejrën. Yes. Hello. Adë shtër. Ta shkë këtë më dojnë me vëtësëj. Prit pak. Ta provoj me e njerë. Ha? Aftu? Po, ndoshta. Ajde. Ajde ma se e hek, ata shtë të me janë zëjrë. A e gati njerë, se është po shpina. Me njerë. Hajtë. A u mo? Po. Oh! Foul, penal. Penalti ishte kjo. A mundesh? O jo, ka mund mit baba. Ja. Hini, trap. Kjus më njeri. Pa mi e shtrejnë, ne? Ma... Teknika derës. Njerë, shqyrë po thamë që zboni, se para me ndo me bon kjo teknik, tani do qdo her me ik derën. Okej, vazhdojmë tash. Teknika hunës is my love, edhe këto e dini që me teknik të hunës nuk ka. In the world. A, t'lutna. Shkallë t'janë, nejse kje normal. Teknika hunës, jo thash njerës. Vesh t'lutna një ikon tash. German, katastrof. Kmisha. Fak njerë, kësa në zblejnë. Teknika veshit. Që do të shkrojnë. Kimisha. Jardinho Alejal. Në Arsenal. Po është unjeri se shpina. Ej, zë të me këshyrë shathojnë këta qdo era, se me teknikë të unës ashtë të kështë s'ka. Normal duhet me teknike në rrypit, se shqiptari. A da baba ka nëndin. Si me hap? Teknikën e hundës njëre. Nej, se ti hapit që shdush. Jo, teknikën e hundës e provojmë. Hajtë. O, do të me shku këte nanana i, le tash në mund gjesh. Kësha kje? Sotamendi. Jo, Stones. Argentina është Otamendi. Teknika më bëllë. Njeri qdarë pi majnë klubë, më falë, mos me baj... Se unë e kam adin... Me qëllim e bon e di, po... Edhe sa minuta kanë vejtë? Edhe 10 minuta normal dalin ata... Po ashtu i hapim draft, lejtartë. Ah, okej. Deri sa dalim. Ah, comment si, po. Ama, a pa dush me shti, deshte me shti prap dhe FIFA Points? Po. Ani, qysh pe japon? Pe japim këta? Okej, i hapim. Si dushti. Jo, pelom, se mas jenë po kësa katastrofë, po. Njerës po hinan draft, pe vojna një draft tash, ama, në ekipin tama, jo, pe vojna në skarën si, jashtë. Skarën si, po. Mas e kina me bon krejtë sonë dhe ashtë, kështë. Dhe shkojmë me një draft njerëz, tash vesh e bojna draftin, diri... E, kam këtu një. Po ashtu e lujmë një. Ah, okej, përbojmë një luj. Okej, super, shqyre pas ke pas një të gatshme, isha allas jenë finale veç. Këshyre njerëz, këshyre sa i ka fitu Genti, këshyre njerëz shfar bilonci. Genti i kalu 44 drafts, i ka fitu 33. Sa i vjen kja, 90% vitora, sa? Ue... 146 fitore, vetëm 10 humbje i ka njerës. E unë e kam, edhe unë se kam bilancin e kesh. Sinqeresht e kam 11 fitore për 33 ndeshje. Për një lojtarës janë, a vedin që unë e... A vedin, unë me dyrë mirë në një. A vedin qysh? Kështë që, okej, po shko me... Në finale, a tho, a jo, dhët me kabel, që e ki kabelën ati? Shpresojmë... Që sa është në finale gjendë, se ka më ka shtirë për mu. Nejse, unë vështë ta gjuj topin. Më në fakt, që shtash edhe ma herët, për që të arsye, unë pëlluj ma keq, kur pëlluj na dësh, këlluj me dikën tjetër, pra. Se gjdo herë më dhonë a veja gjuj topin ati, adin mas me ban, unë e gabim. Kështu për e pojnë? Se beti, unë i kanë
controls ata settings, më duke zë. Ajo më e mirë. Po po njerë, super, shkojmë kështu. Këtu mundemi me këshër? S'kam bo, s'kam lujt. Ah, nice, a super, vetë që pas ka bo në draftin, ani okej, okay, shkojmë kështu njerë. Po, hajtë. Luni kundër njëri tjetrit, 3000K, shikus. Falim njerë, shumë njerë të jenit mre këllup shumë. Dhe 1500 like sa. Ojojojojojoj. A i bojmë 2000 like-a? 2000 like, kanë mundësi me bo. Nëse mundi njerës, nëse keni akont, mundësisht të bëni like. Se juve nuk ju do, këtë nashtë ta mon animoni shumë që me marrë ma shumë klikime, dhe tani normal kena ma shumë motivim me vazhdu me video, ose marrë ma shumë klikime. Ma shumë... Ja, këtë që... Ma shumë... Ja, pare njërë! Pare me YouTube Ship nuk ka. Falë donatorve! Zotë ju një muvë! Eze, po bona si... Se zbonë me kesh me kësi gjona. Falë donatorve njërë, po... Po fitoj diçka prej YouTube-s, se për ndryshe prej reklamave shumë pak. Shumë për 3 milion klikime i merr vetëm 300 euro. E për më vonë 3 milion duhet një vjet. Nej, se tash na po shkojna me një shtypë. Anas. Okay. Na sta ik kë. U bo? Një po. Po. Ku çfarë ekipe? Ah, tash wow! Ekipat shumë të forta. Po njerëz, e ka lojtar të vitit. Ka mundësi që e ka edhe na janë, që s'n ka mujtë me shtin ekip nështë ta. Ndosha, po. Të koncentrohu njerëz, edhe ta vojmë një fitore njerëz. Kena paslu në kanalin e Gentit, një live është në kanalin e Gentit njerëz, nëse dëni me po, kanali i Gentit është në description. Hini e këshër një live-in, zdi cili live u konë, që kena paslu dhëtë bashkë. Mdo këtë lajvi i parë dukon, po lajvi i parë që kena bo. Po i ka diku 40.000 klikime mdo këtë. Po. Pra hini esheni atë draft, edhe esheni se so kesh këm luen. Unë ja këm u pëndeshjen. Po nejse i na pas këndi në gjusëm finale mdo këtë jena kon. Se e këshyra sa të videon, për me dikë që që ka pas mdo këtë. Ok, pra unë jam kë blu, gjenë t'jan i kuqe. Pa ku që kuqe. Kuku, o që janë një samri gabime. Virgil van Dijk en défense avec Rafinha. Ah, Kogamir se peut être là, n'est-ce pas? N'Golo Kanté sera associé à Fernandinho au milieu de terrain et voici pour finir les deux attaquants que l'entraîneur a retenu. Fernandinho. Po ti çan në komgjacion, çka i shumë shpejt përpara. E ti lumsh më çet, çe. Po, çfarë kam. La bonne lecture là pour intercepter ce ballon. Attaque plein de dureté et d'intensité, il récupère le ballon. Kante e pote, ha? Në mes fush. Fernandinho. Jo, Kante, po, Kante. E, okej, njerës kena me fitu. Kena me fitu draftin. Pierre-Emerick Aubameyang. No! E bona... E bona një... Si një drevlem, kishe po shëtaj. Oh, sa shtirë, ej. Sinqeresht, shumë shtirë me lume dhe. Kuhu. Qesh me. Plus e pat Van Dijkin kë në qendra, në blokës. 99, lojtari i vitit Van Dijkin e pat njerë. Ato, edhe kështu, normal, që është nuk mujsh me galu, e jo ta shena lojtari i vitit që i ka 99 Shvejcija, sa i ka. Mduke që 99, po. Hajë. On va admirer la technique. Ouais, alors, la classe, et puis alors sans problème. Hein. Tout dans le velours. Non, ça ne passe pas. Ça va être compliqué. Hier, je suis stylé, hein. On y a mis concentré un maximum. Quand l'un va, sincèrement, je suis mal à mon dos. De l'un. Je suis en draft, mais deux, elle est en chum de four. La voie est libre. Je ne peux pas dire que lui, je dois faire attention. C'est lui, mais qu'à deux. Je suis en bloqué. Pourquoi lag pour toi? Je suis en clou, il est venu. Normal e kam rjetin e da, sa më zdi, që dojnë më mënë kështë. Ha, hajde! Edhe njerë, edhe njerë, pasim! Nice! Aaaaaa! Bërë që pojnë, bërë që pojnë, Shqipëri në ike! Sko kështë në mund! A një so mire jo pa gollën, e? Hajde, krejt gjizhi njerës! Krejt gjizhi, like, 2000 like sa ti pojnë! Super nice, ma gjimo pasimin, e? Nejse, krejt i bonet! Aja, paske nëllë, mdo këtë atë... Jo, s'jam i sigur. Nëllë dhe shpa? Ajo, ko ka zoni i lojës, ha?
Muzikën isha Allah i kinon. Ah, shit, copyright! Nej, se s'ka rëndësi. S'ka rëndësi. Jo, jo, se t'ash, ashtë kështu, ashtë copyright. Po s'ashtë, s'ka rëndësi njërës e qënjështë dhatëm. Të refrong, 3 euro i titoj ma jo me publicitet YouTube-us. Në për s'ka rëndësi, vesh, isha Allah nuk na ikin videon prej... Po nej, se atëherë e bëjnë mute, zoni. Ja, normal nuk e hekin veç kompanitë shqiptare kur të përdor muzikë shqiptare ta bojnë ban, çfarë idiot ai. Po valla, ka plot kompani që ashtu që ta bojnë strike kanalin nëse përdor muzikë tyre. Attention à la contre-attaque. Amo jo krej. Ouais, pas très bien joué ce contre, ça a été trop lent et l'adversaire a le ballon désormais. Non. Oh, më fal. Oh, nice. Pas Fernandinho. Oh. Marco Vermaers. Lewandowski. Ballon dans les pieds de Socrates. La défense qui est bienvenue et qui met fin à ce contre. Nice. Après l'intervention d'N'Golo Kanté qui intercepte. Super, super. Je n'ai rien à dire. On va nier. On va nous braquer les diat d'Aglish, OK. Shit. Vous dois me jouer pour un portier. Kevin De Bruyne. E kështë në gengë të që përfërëndën aksionet? Gent? Ty shënë e ti të lëvdu? Ty thonë kështë në gengë të që përfërëndën? Ratshket a thu? Jo. A te bone? Po. Ku duhet? Audio. A me janë allë, po jo le njeri, le tash le. Po dhe e ka pas në. Po s'ka rëndë si njeri, sinqeresht. Se ashtu kështu me... Po në hupin 3 euro. 3 euro njeri. Duhë tash me... Ra gitarë. E vërë një. Ja, veç, unë i nalli këtu përshka kë copyright. Copyright, po. Për mas me abon ban kanali. Hajde, direkt ke Van Dijk. Yes. De Bruyne va chercher un partenaire. Oh, passez mes bons là. Nice. Offside. Ça marque un imbrite, me dogut. Oh, po portieri kishte dal. Ah, kur del portieri, ja nuk e ndi. Atë çohet lojtari i fundit sikur portier. Njëri këto sekondi. Fernandinho. Sant sekondi valoi. Excellent tacle. Ah, më ka ndodhur edhe një herë, më ka ndodhur edhe një herë në FIFA kështu. Jo thë isha krejtve apo s'ha ndodhi. E krejt thë ishin jo nuk je ka në offside, do thë ishin po offside. E nuk je disha. Pra offside po ka kanë po. Shit, s'ku ka kanë loja, në t'je kritiku loja. C'est pas ce qu'il voulait faire, il a perdu le ballon, Cristiano Ronaldo. Po posën, po shkaj shumë shpejtën në parën, do pak me nervozu këndështari njerët. Ah, la bonne qualité de ses passes. Pour quelqu'un qui vient de ça, je vais tout tout. Pierre-Emerick Aubameyang. Allez, il peut faire un truc intéressant là, il y a du soutien. Attention, ça peut faire but. Non. C'est bien défendu ça. Ça doit me bon passer, Michel. Non, tu te joues. Allez, il peut s'enfoncer sur le côté, Cristiano Ronaldo. Allez, il faut centrer. Nice. Tout compris là, le défenseur, bien vu. Ah, faloje. Njerëz, Genti nuk ban kork si pasime dëpta. Po kam presionën e njerëz. Kur luj vet adin, e hupi ndeshën, e hupi. Kur luj me Gentin, po ja prishi lojën këti. Edhe plus në akontin tanë jena njerëz. Dut me ta prish bilancin. Lewandowski. No. Rafael Varane vient reprendre ce ballon. Attention, peut-être l'occasion de placer un contre. Ma fa nga mundi me. Wijnaldum. Avec Kenny Dalglish. Oh. Le quatrième arbitre qui indique qu'il y aura 2 minutes de temps additionnel. Nice. Pour sort Kenny Dalglish. Et ils sont à la récupération. Van Dijk, faut déjà y aller. 20 mètres à qui est l'arbitre, elle prend c'est pas. Oh, c'est pris ça. Aubameyang.
Ej, i rankë u aminion. Se i rantën e nuk i bon në vizet me njerë. E dalgi ishë përqetana shumë i mirë. Of, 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 of. O, i shalës nuk anon. Rjeti, jo, mirë, super. Super, këta bojnë prejnë ka qëta erë kështë. Dullën pak sa të ri. Qysh? A, dullën pak sa të ri. Po, njerë, si ta përfundojmë këtë këtë ndeshje, ta ne kina me bon, e bojna, vazhdimin e bojna mas lojit. Nëse dhe një pra me dit, tani a kina fitu këtë draft a jo, e kështë një video. Reparti për 45 minutë. Oui, l'arbitre vient de siffler à l'instant. Ajde. Vamos. Wijnaldum. Est-ce qu'il va pouvoir centrer? Et le duel est gagné par le défenseur sur cette action. Serkan Idalglish. Oh, njërë më falë. Zdip se shëtoj kështë o kjo. Cristiano, Fabinho, Kante njërë, Kante. E sa pas n'arrivera pa. Super. Pour Serkan Idalglish. Oh, e për s'ka shansë me galu qëtan. E i sa kushtojnë kjo Van Dijk? Dikund kjo 3 milione dhe shka. E aji edhe De Ligt, jesh kosha i mirë? Po. A mua aji nuk i ka shumë shpejtësia më, këta 25 i ka. Ashtu, shpejtësia nuk ka shumë nice. A se ti në perte dhe balë. Këtë më. Pierre-Emerick Aubameyang. Ja bre njerë, që shpa tuk nga këpu ma pro, otej. Perdi, c'était Fabinho. Oh! Nice. Penal. Ouais, coup franc, bien sûr. Mais t'as joué direct? C'est... On se dit, mais il est où, je n'ai pas. C'est n'est-ce qu'il est là? Ouais, ça connaît ce qu'il est là, je n'ai pas. Talon Digno. A ti nervozan, ha? Këtë që a janë ashtë ta sekreti. Që njerës gjenë ti, kër lujsh me lojtar pro, në fëtë qampjantës kër ti mojnë shdo fitore, shumica janë kështë pra. E mojnë topin, ti s'ki shansë me pa topin. Për që a thamë, së mbojnë ma shumë se 20 fitore gjitha erë. Kërë s'ku më përfëndu njeri Elite 3. Mo ka njerë adhe skripti, s'ku më lehe. Ka njerë jo për shpeshtë. Wijnaldum. Oula, il est ouais. Assez sur place avec son geste. Bonjour, merci. Au revoir. Yo, on est resta. Et Van Dijk. Coucou. Allez, trouver la surface de Bruyne. Ça m'a tiré vraiment ce corner. Ouais, il récupère le ballon sur ce bon tacle. Oula, c'était juste et dangereux. Chambre là. Ah, pas de. Je dois comme si j'étais nier avec pour lui. Oh, tash. Ajde, pasim, non! Oh, fun! Kevin De Bruyne. Oh, si a joué ta vie. Duel remporté dans sa surface. Luis Figo. Jere, paramenu me nabon një shët një gol. Se për momentin t'ka pas, ha? Ndo këtë aksionin. Ndo këtë se jo. Ha, nice. E kalu më Van Dijkin, hajde! O, rikëthuj prapa i dhijat. Sko kush e kalën. No! Gjente u bon goti me festu. Normal, gjdo e rej, po ndoshtë në se beti... I Van Dijkit. Ka mundësi, edhe bërdushin njeri. Voilà, bonne intervention du gardien là pour écarter le danger. Ouais, il a pas hésité à y aller à fond, c'est bien. On est pro. T'es tu là pour, qu'est-ce que. Mais c'est un doute bas que je te dois. Va chercher un partenaire dans la surface. Van Dijk qui est prêt. Oh. Tu. Ronaldo. Nice. Ça part bien, action dangereuse. Passe. Pierre-Emerick Aubameyang. Chifrit Nike. Hajde, shqipër jetë njëke. Edo në atë video njëri që kena pas bërë qështë. Unë të bërë atak, ti hitës më bërë. Hajde, krejt që gjinë njërë. Përfitojna në turin e parë jenë atash. Edo, nice, rraqë këtë në turin e parë. Edo atash përbojna pak opening njërës.
edhe vazhdimin e këtij draftit kena me bën me një video që ka më dal në kanalin tam ose në tonin. Në tonin. Në kanalin tam që ka më dal gjatë javës, pra përfundimi i këtij draftit. A kena shku deri në finale ajo? Na është dalim turin e radhës, edhe atëherë ndoshta nuk del video hiç. Jo, ose që video del, edhe nëse. Po, po, po. Patjetër. Vesh nëse e thajmë ndaj joystick-a, ndaj derën. Okej, tash. Pak o bëning njerës, vesh ta nali këtë joystick-a, na? Se të dush. Qysh nalët marë? Ka një që 25.000. What the f... A dush ma op një aksia? Po, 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 po. Njerës, një pak 125.000 coins. Dy japim kështu. Okej. Këta e në poksët matë mirë që egzistojnë në FIFA, dhe të me thonë njerës, poksa matë mirë se këta nuk ka. Teknika hunës, të lutëm të dua, my love. My love. Ajde, ishala njërë, ishala, sincerisht e meritan, ajde. E meritan si spati ish fat në të upokset e ekipit. Që bësh pari të idiota, 25 euro njërës kushtojmë kjo pak. Për Luka Kun, ej, po, pari të idiota, ej, skandal është. Amo t'ik për një me, a kon t'i jetë dhëtë me pas dishka. Se e po vetë jënë sa shpesh për në ollët drita në krasin. Njëri ato në altyna i herë sonte. Jo, ditre jash është dishka. Do t'jetë kretë me i herë. S'kem shka bojmë. Ashtë të hu barca. Gen. Baksuzi ma i madhe, amo ne kam ishtë adresën. Atletikos. Se nështë janë të nga bo prank. Në qëfar asë janë të lu? Në kupa qysh? Në kupa super. A shpejnë po, super kupa. Svonjes. Finalja është ta? 1-0 vërte atë. A, gjysëm finalja, po, ej. Kështë ka shënë koka. Kokaina. Kështë bre, këta, një me, sinqerisht që të më pëlqenë që kjo e kjep njeri. Kështë bre, 26% e kanë topin. A, ta si FIFA, i si FIFA luim të ajdi jo. Njajt. Djem, jeni gati. Ajde i shala, njerës, pak 125.000 coins. Elson hape në njerë. Prava thua, njerë i fotuk, na sinqerisht. Une, veç ma su mre tani. Të s'pun ka të pe. Teknika unës, të dua, my love, hajde. Ishala, ishala, për gejnë të e merita njerë. Prap, sunar, bre, nuk ka nërmar, valdari. As në bi 82. Qpa, skandar, ej, sa është nërmar. Qërë me shkërë në ka një. 25 euro, shkërë, 50. Me atë po kina marë. Aja, sa është nërmar, sinqeresht, ej. Pari dhjo. Gejti hape, hape ti njeri. Se në kontin tëmë asë në s'po kam fatë. Para me nëjë njerë. No. Hej. Nëjë, se pak tënë, dy lojtarë të Chelsea-t. Katastrof. Hiq fatë nuk kam. S'ki shka bën njeri. Idiota janë. Me mbush. E, për ta mungë që një gotu, ja? Si, oke. Se trokët goja me Coca-Cola. Rashica ranë pak, Rashica, ooo. Ej, mas dojnë me bon atu, atë Rashica në SBC, kështu e shamën si lojtari. I mujt. O, po, atu? Ndoshta, zbesoj se ta bëjnë. Jo dhe. Tira dhe. Se s'ka lujtë aqë shumë mirë si do tjerë. Amo, upgrade që kanë mi bon atu. A, ndoshtë, ato sigurt, po, aty sigurt, po. Kamon si që e bojnë? Tash, mduket se tash edhe pak e bojnë upgrade. Amo, nuk e bojnë shumë, që aty ma problemi, se... E bojnë Rashicës... plus 2, plus 1, plus 3, aty 2. Rashicës njerës, garant kanë nja bojnë një kartë matë fort në FIFA, se ka bojnë një sezon, një gjysëm sezon, pra, fillimin e sezonit e ka bojnë këzhat mirë, ka shënus disa golla, shumë mirë aty lu. Normal dhe të me arrit notën, amo kanë me arrit shamull një ose dy kështë, jo ma shumë. Amo e meritan. Qo mere dhejran? Jo më qëpar, jo se shpinda. Ta shiqe iq nuk... Ju doli Rashica, se kena po njerëz. Nashta kjo se oj Zvicrës atjes nalët të rojnë ma kërre ti në Kosovë nalët gjitha. Jo njëri, edhe njëtaj në Zvicrë. Jetoj në ofër për qatë arsye edhe jena të e bo një live bashkë.
Se përndërin që ishkon pak shtirë. Nja nja Barca, okej, vesh, Messi gol, pa, shumë më pëlqen që ky lojtar, sinqerisht. A mua edhe kjo dhe Ronaldo, kam shumë respekt për këta se, njëri, kur e shakton, ku me ditë sa raste, jaj pasën bërë dhe që shumë të në gol. A mua këti vesh një rasti mjafton njëri, shumë befasi është. 10 centina vend me pas, po tak tak. Zdi njëri, po kjena krejt në kry. Po. Nej, se te edin pak se je lojtar profesional, krejt në kry, janë qyshe menagjën stresin e kështë. Jo, jam, isha. Po, o kanë lojtar profesional. Ma mirë tash, njëri s'lodhë është luqëtë, hap paksa. Nja, nja, po me i si shënaj. Me kamen e nja. Shkun dhe që nërë, vala gati shkuna. Cër shta Patrick. Ja, Ronaldo si vjetë shumë gjeshtë atë lu. Ta shi dhe në hat-trick. Kur ishte para? Tamën. Ja, vëne. Po. Me në shka kanë lu? Për pik ka lu. Në kampionata? Po. Ja, vëne. Ani super. Tamën ja fillon, po. A i shalë, se njeri në sfadume, po. Sinqeresht, futbol i parë Ronaldo në dhe Messi na... Nuk shkon, po. Nuk shkon, vala. A dhe 2 vjetë, 3 vjetë. U konë edhe aj Ronaldinho. Kur përfëndoj aj, kur ishe, kur ke ka funi, krejt me dhe ishin që shto dhe ishin a pa Ronaldinho në skëshirët futbol e kështë. Edhe sinqeresht, unë edhe isha Barcelonën një periud kur konë Ronaldinho. Po. E kështë a gjdojrë Barcelonën përshka këtë Ronaldinhos. Sinqeresht. Edhe unë non-stop Ronaldinho, atër kur e dhe Messi, normal që Messi. Edhe më ka pason genti njerëz, një vakt kjo, kur u konë lojtar profesional, pra u konë shumë teknik, edhe për qatë arsujet ashe ka anin Getinho, përshka këse... Qash u konë teknik, krejt i thajshin si Brazilian, si Getinho, si Ronaldinho, kush u konë, Robinho, Robinho krejt ata Inho, Brazilian. E tani, përsa ta ka mongë gjenë të Getinho. Ma shumë ti se vepi Robinho, edhe Ronaldinho, këtë të ishin në ashtu. Se ato ishin në ashtu. Besi, lavi gjenë të pronja. Qoni durtnat, qoni durtnat. Dhe këtu edhe njerë, edhe njerë, Barca, qyshke? Ni, kujdon, nja Barca, po. Me Barca në Abisja? Me Bayernin është, kundër mija, Dortmund, Bayern, non-stop luft. Vlasni gjithë kështë, veç unë e mersoni i nakon me Chelsea. Edhe gjithë me Chelsea. Po, dvetmit vlasën bo që i nakon me një klub. Ej, sa është normal, në bloku komplet. E kam bloku komplet, se disa pare bon FIFA EA. A, miljarda njëre. Nja për atletikën. Si quhet kënga e donates, Lorik Piper, ku thot, besi që një durt nalt. E besi, pra. Natën e mirë, djam. Natën e mirë, Rejan Hasanaj, Kalofshmira dhe falimderi shumë që i konë në qatë. Këtu më duket se kemi problemë. A thusën, po shtin mo FIFA bëjnë ca? Në asë nuk hapet. A nuk hapet, se njerës, që që të vatë më erët... Të bëjmë lojën e dytë të draftit? E bëjmë video një. A bëjmë video. Ma mirë video. Po tash... S'po di. A me prit, apo... Po dhe qa ja. E qëfar po kësa këtë në tash në butik? Pax Promo... A po, ale ata... E nash ta kështu funksiona. Njerës ta këshyri me dhe pak, a mujna me shti që zbën. E bojmë edhe një draft, e tani e përfundojnë në video. Ashtu. E bojmë edhe një ndesh që njerës bësej në draft, edhe përson të mbarën këto live. E bësej që gjenë ti ka me bo prap live, nash ta bojsh në kanalin tënë, se është komplet ekipi i vitit tani. I vitit, po. Ka atëherë, ka shonca me Iro, Messi, Mbappé, edhe kush kemar? Sadio Mane. Messi, Mane. Si na mësu mos më kanë Ronaldo. E anë është edhe edhe Ronaldo. Kur dhe? Dekari 12, së di kur nesër në duke. Ah, okej. Ashtu diçka. Edhe ai ka më konë super njëre. Se s'ka më konë Ronaldo qysh e një më traktar këtë. Pro gaming falindirit për sëmë. Se atëherë i arritin krejt ja mojnë 99 gotëni. Në dribbling ka më konë perfekt. Po, sigurisht. Këtu... Kume ditë sa vlejnë tani 10 milion. Draft, hajde. Okej, njerës, po hinë në draft, pra. Po hinë në draft. A je martum.
Jo, alors jo, natën shipe, natën e mirë, Pro Lice TV. Natën, faleminderit shumë. El Sofino. Po bojmë pra një ndeshje, dhe përfundimin e këti draftit e bojna me një video, si që thashe dhe më herët. Okay. Let's go njëri. Let's go. So, pozitivitet, jep një dë, thët. Genti Dresha, Genti. Faleminderit shumë Genti. Yes. Shumë faleminderit shive. Ja, dul. Se e kam parë. Se une. Se sinqeresht ka një herë kur të bish me dhe lojtarë që din me lua shumë shtirë. Se të bojnë presion dhe të bashkë. Ja dhe në cëllë. Latens, oke. Ashtu kështu gjdo herë në kështu kur... Edhe kjo ekipën e ka. Me Ronaldo, very nice. Ronaldo edhe ai Figo në sol. Me sfushën e ka të mirë, edhe mbrojtja ke ka gjaj mirë. Ta shkojmë tash. Genti edhe t'i bomë me Bayern. I da za soni. Jo njeri, prit dej t'kryot ndeshja me Chelsea në atëherë bomë. Se për nërysh e ki me kaj. Si krejt fonset e Bayern. Respekt. Veç dislike mu se ban një njerës. Ok. Nëse fitojnë këta jemi gjusëm finale, pra. Edhe atëherë e lujmë gjusëm finalen në finalen. Nëse shkojmë dhe në finale. Me një video që kina me që ka me publiku gjatë janës. N'Golo Kanté sera associé à Fernandinho au milieu de terrain avec 6 et 2 joueurs pour animer l'attaque. Bon, elle s'affigne. Excellente intervention. Et voici le 11 de départ de l'équipe visiteuse dans les buts. Marc-André Ter Stegen. Andrew Robertson va jouer en défense avec Thomas Meunier. Non, elle s'affigne. Au milieu de terrain et devant, on retrouvera deux attaquants. Cristiano. Po ndohet si aprish kjo rëdyshi njëris, po mojnë ka një rëdytor. Il lui arrive de se compliquer la vie, mais bon, c'est un régal de le voir jouer quand même, et puis, quelle vitesse, quelle puissance, et surtout, quelle efficacité. Jeri, shala se këshyrë. Baba, lojvin. Kërtëm që aty e këderën, qarë të taj, aja është mara klikë shtë atinë. Kanté. Zanetti. Qui n'ont pas que ma mère, ça a été... Ouais, il a du soutien. Man of Jouet. Quoi... Ce ballon en profondeur. Je suis pas comme ça. Aubameyang. Faut trouver quelque chose à faire de bien. Ah, c'est dit, je peux mouche brenier, c'est ça. Il est bien placé, il peut centrer. De Bruyne. Non. Attention, peut-être l'occasion de placer un contre. Vetëm brapa. Paolo Dybala, ouais, le bon ballon. Po s'pongon, apëshe, tash, rëdyshi në punë. Attention, l'action qui se poursuit. Oh, që a të oku. Nuk kanë të ngajtë, shi. Ajajaj, nuk t'ja zhujtë avni. Ballon e perdu. Ce ballon qui est perdu, peut-être un contre. Pierre-Emerick Aubameyang. Nice. Il place là pour une contre-attaque. Pour Sir Kenny Dalglish. Et un fall. Vetter de Tori. Ah shit. Vetter de Tori. Bruyne qui perd le ballon. Le Kanté machine. Po, valla, asë janë njësë n'kallën. Vajnë aldu më i kurë. Poursuit son aksion. Fernandinho. Aje, ils sont nombreux, il faut pas gâcher ce ballon. Il repique au centre. Pierre-Emerick Aubameyang. Voilà. Aje, c'est pas fini. Ils peuvent peut-être partir en contre. Aje, il a levé son ballon. Rabiot. Aje, pas très bien joué ce contre. Ça a été trop lent et l'adversaire a le ballon désormais. Hi. N'Golo Kanté. Du mené, on doit contre Barcelone. Allez, il peut mettre de la vitesse là, De Bruyne. Nice. Oh, le ballon qui lui colle au pied, magnifique. Non. Oh, fuck, Gavi, mais on fait un nier. Ah, shit. Sur ce plongeon,
du gardien de but. Allez, il trouve la surface de Bruyne. Une machine. C'est mal exploité. C'est pas ce qu'il voulait faire. Il a perdu le ballon. Cristiano Ronaldo. Kevin De Bruyne. Allez, go. Passe à De Bruyne. Non, c'est... Lui était portier. Lui était portier. Lui était portier. Oh, ce n'est pas assez. Moi, c'est... Nukosht goal. Nya, nya. E lui ti portiere këto. Messi. Ëh. Messi gol po thonë. Nalta juaj tutë Van Dijk. De Bruyne va chercher un partenaire dans la surface. Corner revenir. Le ballon est touché. VAR. Ah, OK, VAR ku ka qenë. Donc un corner. Gardien qui préfère boxer ce corner. Est-ce qu'il va centrer? Au second poteau, Aubameyang. Ter Stegen qui n'a pas capté le ballon. Adrien Rabiot. Hein. Ouais, pas belle cette passe, hein. C'est cadeau. Ça... Et bon, on est casse. Bon, ça va devenir compliqué pour lui là. Edith NON. Je suis bon, moi. On est mort à Nieri. Nierza, va te chandoler. Il y a mort à Topin offside cap. C'est mort. A një këtë ishi me bërë atë shkit idioti. Shka ndodhi bre? Sparksi shoutout në Instagram. Ah, okej, okay, falim njerit shumë Sparksi. Shumë falim njerit njerit. Sfere me shumë. Hey, shka ndodhi? Nuk e di, valaj, duhet me këshirë lajvin. Kur ta përfundojnë. Unë e mora vetë, nuk bërë e pasim asan. Falim njerit shumë Sparksi pra që ka me qitë kongë këtë vikendë më do këta. Il passe non. Ah, très beau tacle, il a sûrement eu. Faut venir à deux. Nia tâche quatre week-end. Le Nia bas ni mou yater et kabo gati. Ah ok. C'est là ni le seigneur. Ma qui passe très goût ni un kiar. Ni tiéter quand. Ni un Leila se dit que kabo. C'est notre chance quand Drake me thon. Amo vesti to lens cardan si besai. Ou quand perfect ça y kong. Sincère, je suis pas. Nga pas pëlqy. Mo tani, artistat e dini i kanë Nishin Kong në ashta e nuk dhjetë se cilin e qesin tani. Kjupna. No, prap e lujti bref, shumë jam të ka bunje, më falë. Ajde, tash s'ka gabim, s'ka gabim. Qysh mund bret mërit, fanje, shumë aksione jam të upë njerëza. Grizi. 2-1 Barça. Hajt. Kevin De Bruyne. Tadish. Continue là d'avancer. Non. Ouais, Pjanic qui la donne en profondeur. Allez, allez, Ronaldo, il peut marquer sur super ce ballon. Super, Andoike, score gauche égale. Que c'est bien défendu. Il y avait grand danger. Ah, oh, enfin, ils sont passés. Ok, super. Ah, quel joueur de Bruyne. De Bruyne. Où Pjanic. Portier, portier, oui. Ah, il parvient à stopper cette offense. Non. Oh, tout Daniel, c'est Prita. Kanté. Pierre-Emerick. Album chamé hors de Pora. Ka dhëtë kështu, ka dhëtë kështu. Kroketa, a kje kroketa? Se vjetë bënë ma kesh, a mo prapë se prapë mirë. Ajt. O, arrua me avancu pak. O, së në bënë. Nej, se njerëz, zdi a jena të... Po, ma mirë se a jena të lua, nuk pas asë një aksion. Asë një aksion. Griezmann, go. Griezmann, krejt majmën. Ponsat e Realit. Ronaldo në fote Elsa. A kemë Ronaldo na? Po. A, po e pasesh. Në vend të Aubameyangit, ose jo, edhe në vend... Po, nice. Kështu. Po, po, super. Në ndrejmë edhe De Bruyne. Rashfordin ashta, ha? Mos e ka shpejtësi. Po. A, nice. Tash gati. Tash jemi gati. Liverpool. Et c'est parti pour la seconde période. Tash duhet një gol me Ivan. Ja, Liverpool në se një manë shumë arbitrajë. Jo. Ja, ekipin që e ka një mu edhe për qëtë arsye prej atëheri nuk e du shumë. Jo që se duha, mo... Ma erët që që thash,
Jum kon me Barcelonën se lujkjaj Ronaldinho, e kesha shumë qef se e ke Barcelonën. A dhe bëjshë një lojkë është atë mirë e kështë. Amo, shetë më falë. Barkë i gjinu për men. Amo prej se kanë fituat ndeshën këndër Chelsea, se u konë ndeshja ma skandalozën në Champions League. Nuk e di tja din gjente. Po. Disa penale, po, njeri disa penale e në kong për Chelsea-n, asnjë, 4-5 më duket, edhe asnjë nuk e ka dhonë referi, edhe në fund, normal, a përfundu ndeshja, referi e kalon lojën me vazhdu, edhe atë moment e ka hongë Chelsea gol, dhe shit, offside. Edhe pra u konë ndeshja ma skandaluze në krejt Champions League-n aja, Chelsea kunder Barcelona, edhe tani aja, adin qa u bon? Ai referi u bon preft se ka pas shumë presion sinqerisht çishto kom ndonj u bon preft se krejt i bënshin presion njerëz dëshin me vrarë kështu a vëdin u bon preft ai prej tutë të sas diçka tani mu kam ai çeta ku ta diam Juma nice super nice në shpinë on ta ju në momentin e fundit ose nat bën ta ja kinë. Il attend. Jo, nuk u kanë penale, jo, kështu, amo penale u kanë njerëz, edhe jo do të me pranun që u kanë hajnija, jo, që që keni fituat ndeshe. Po tani jo kina këthy, në 2011, 2012, jo kina këthy, a, no, kina fitu se John Terry e ka pas boni faul, te Alexis Sanchez e ka boni faul, kartën të këtë Chelsea, edhe krejt me nuk të në që atëherë u kryj për Chelsea, veç Ramirej si njeri qëfar gol e ka shënu, ej, po, ej, unë asin gol e së në shënë, jas, këtë, në këtë ekipin e fshatit ku banë jone. Së në qenë e jasi gole. Ai, para mendojnë Champions League kunder Barcelona si njeri. Hini këshër në njerëz, Ramirez kunder Barcelona shkru në Champions League, kini me po qëfar super gole u kon. Sa normal, a? Po... Ouais, la belle offside. Passe de Neymar dans la profondeur. Est-ce qu'il y a quelqu'un pour l'aider? Non, okay, non. Ouh, ça c'était dangereux, bonne intervention. Je dois tenir dans les gars, peut-être. Je crois pas. Mais Ronaldo, tu es. Ah, c'est lui et tu joues. Rashford. Ah. Le ballon qui est perdu. Shohë më mërë? O njeri nuk e di bërë shishkja është një me offside në atë rastin me kante do të me këshirë ma si të përfëndën lojvi. Bayern München, dizemra. Gjente jam e Dortmundin njerëz, unë me Chelsea-n. Kështë që kusha me Bayern-in, jena këndër juve. Ja, nuk e di, me zhjem të prit njeri, a, ka më konë super për ju, da. Ka më konë njeri në Champions League, ka më konë Bayern-i me... me Chelsea-n, jo me Chelsea-n. Dortmund-i po, Dortmund-i me PSG. A, beso normal. Unë në zora pa kërtjerin në ashtë alë të, a dulaj del me smush. A, beso normal. Nëjse mujna me fitu. A, një dav. A, një dav. A, është koncentrojme pak, edhe regulojme po në shpet. Yes, a mo unë, qa kështë të thonë? Po, pro, ka mu konë ndeshja Chelsea-t. Plus tani Kosova për Europian, ka më konë shumë rejullë interesant. Cristiano Ronaldo. No, come on! Non, non, l'a compris l'intention, mais c'est un adversaire hein, qui récupère. De Bruyne. Oh non! Hey! Non! Ouais, la bonne ouverture là de Marco Reus. Non, non, pas normal. Non, pas normal. Ronaldo. Ah oui, le tir. Ah non, c'est un tir. C'est un joueur normal. Ni Asni Schultz qui est un peu sans apport. Scripté. Sure. Qu'est-ce qu'il a fait le gardien? Il s'est manqué, il y a danger.
Marco Reus, la frappe. Hi. Non, ça ne passe pas. T'as un moment. Jam tu ennuies, tu saches qu'il y a un machin au goal. Un petit peu piégé, hein, sous pression. Côté Roy Nadé. Supporter qui prend encore l'égalisation. Équipe. Nice, super. Oh, il va filer au but. Non, moi, c'est pas juste. Cristiano Ronaldo. Nice, je voulais être dit. Yeah. Youhou. Yes, finale, Daniel. Juste un finale. Elle a su réagir. Romeo Condor, c'est tout. Elle a su revenir à la hauteur. Allez, Alon, Chenaï, Chamemé, c'est la bonne chose. Great, Aninchal. Juventus, Zama. Liverpool, Barça. James Kruninger, un commentaire pour Cilin équipe. Pour Barcelone, on a beaucoup de formations. Marco Reus. Il est venu de voler ce ballon. Ouais, la faute, mais ça joue, dit l'arbitre. Et il peut toujours revenir à la faute si ça donne rien. Oh, mais c'est ok, c'est bon. Hein. Il peut venir. Ah, il progresse bien là. Avenir, passe him. Non, oh. Carl Villiers. Like. J'ai brillé de nique. On y est l'un de tes prix de passer une minute dans le chambon. Non, il est gagnant. Il est gagnant. Il est gagnant. Kohu pëm na unë e spari supi, tani kur të bëjmë bashkune me Gentin. Lene këtë lavë. E supporter ki pusë për valë ekipë. Që në gollin e trajt njërë? A do në tja bëjmë. Ronaldo. Atencion, l'occasion pour Cristiano. Ouh! Allo njëre. Ja vesh të kësi gola. Mu, mund me në barazu, a. Nash ta u tregova pak arrogant. Bonne sortie aérienne du gardien. Oh. Nice. Allez, 3. Prino. No. Attention, l'action qui se poursuit. Comment ça main? Garanti. Il a tout fait tout. Bonne lecture là pour intercepter ce ballon. Regarde Hazard. Neymar. Coucou. Oh, far fort. Attention Neymar. Attention Neymar. Oh, lui, t'as pas encore tiré une hier, c'est un vrai normal. Tu jusqu'à l'œil, à ça. Contre le cours du jeu. Enfin. Oh non, comment. Rien montré depuis le début. Eh ouais, tu vois, le foot, c'est cruel parfois. T'es 20 fois meilleur que l'autre. Et puis tu te fais. Chambre d'une d'autre, je t'en. Du bol, les mecs, quand même. Ah, t'as une chance, ça, game. Peut-être l'occasion de placer une contre-attaque. Ouais, Nier est chumka, c'est bon, on est pas si, mais. Oh, njerë, on t'i prit se përma gjune, on fale. Ti o se ilon atë. Oh, on fale, njerë. S'ka meritu me vazhdu, njerë. S'ka meritu, vënejse. Gol pike, trenja, offside. Gol pike atë ua? Së ti, offside e ka shkujt tash. Apo? Trinja, Piqué, po, Vidali pasen. Mirë, se sinqeresht Atletico njëre. E bojnë lojën si në FIFA. Varë, okej. Milano u rikëthuj e Zlatani njëre. Edhe kësha pas shumë qafë më rikëthuj Milano i maherë shumë. Një me ti, a ki po në utën e kakës? Qëfar në utë e jakën dhe njëri? Në dhe të një. Ricardo Kaka. Ah, po, në 91, është normal, si pas të eje, 91. Sa është normal njëri? Të pak të 93. Kude, edhe onë thoi qash ashtë të pak të ndut 93. Mos ja këndon Thierry Henry 93. Edhe aj të pak të... Oh, bët, fa pasin me dojnë. Pierre-Emerick Aubameyang. Cristiano Ronaldo. Njeri, po du me t'a gjuti. Kevin De Bruyne. Zbodimi i përfundu. No. Serkeni Dalglish. Hajde. No! Zhvri t'nike! Ja, me njeri s'ka koshë në mund. Njerëz, vazhdimi i kësaj video s'kam... I këti...
ti draftit, kam u kon me një video që kam e postu në kanal tem. Edhe shpresoj me fitu. Edhe pa kupenin një pra kam u kon. Pra me ndohu me trana i super lejtar. Kull. Pierre-Emerick Aubameyang. Oh, un ballon pour l'adversaire. Il décale pour Aubameyang en position excentrée. Dalglish. Il est comme call. Pour Sir Kenny Dalglish. Pascal Ronaldo. Ronaldo. Non, non, on a compris l'intention, mais c'est un adversaire hein, qui récupère. Rendez pour Sob Shiba. Chachiri. Magnifique. Omer. Kanté, Ndolo Kanté, il n'y a pas trop de milieu de terrain. Oh, elle va venir bon à la tipe. Hey, c'est normal, c'est qu'il y a. A moi, elle est vraie, t'as été, c'est ça. Ma herët nuk u konë kështu. Ma herët ku e bën shapasimin, gati, çdo herë, shkoj këtu. Si vjet shumë gati. FIFA 20, po, është pak ma... Duhet ma perfekt. Ah, a thua. Unë të thëjqa se është në i farë glitchi. A mo, po do ka njerës, mi bën pasimot ma sakë. E, nashta na... që i na mësu me ashe. E shta me kalu atë herë me bën pasimot. E les supporters qui font savoir assez bruyamment à l'arbitre qu'il aurait dû accorder un penalty à leur équipe. Finalement, elle ne donnera rien à cette contre-attaque. Oh, Ronaldo, la fin de la première période. Ayam bon, yo! Yo! Var, apet. Apet, vari. Mr. Tate dislikes a depi. Ose prej Barcelonës që e kritikua. Jo, se unë kritiku mjerë. Gjeshtë më thonë që Chelsea ka meritu me fituat ndeshën këndër Barcelonës që e vje dhe referi. A mujna me po ndrime ma, jo? Po, mundën e, edhe një ndrime. Aubameyangin. Po, Raus. Richarlison. Ashtë i shpejt. Yes, nice. Për një gol në vantash. Ajde, defender dhe Bayernit dislike. Qe, qe. Jo njerëz, mundësisht like, ti bojna 2000 like sa. Kur të kalojmë 2000 likesin, ashtu kështu video merë shumë klikime. Auf geht's Bayern. E freskimo, kjo është... Edhe kjo mdo këtë... Jo, nuk e dija jetën në Gjermani. Mdo këtë jetën edhe në Gjermani, edhe në Kosovë. Lejse, është fanë si i Bayerni. E gjdo herë më shënë fore me... Me Bayern Chelsea. Po. Për shëndes freskimo... Ce match plein de suspense qui continue. C'est parti pour 15 minutes d'interrompu. C'est la seconde période de prolongation. Poi, Johnny, si pas meje. Jo kanë bërë shumë mirë se kanë blerë Lukaku njëherë. Çfarë blerë ai? Manchester ekip më stupid. Sinqerisht ata hiç nuk dinë me blerë lojtar. Vërtet. Çdo lojtar që blejnë, shembull e blejnë Anthony Martial, super talent njëri, krejt Evropa e dajë ato. Shkojnë në Manchester u prish. Lukaku njëjt, Pogba njëjt, çdo lojtar gati. Pak si Arsenali mi çojnë mos, për çat arsye edhe janë në pozitë keqe në kampionat. De Bruyne. Il y a peut-être moyen de placer un contre, attention. Nice. Et la contre-attaque. Il perd la défense. Hey! Un pari d'idioti. Ah, un pari. Amo, alloya. Po, që kesh të tonë, unë jëmë kanë gjithë për Milanën, kështë që Interin nuk ka që... Që se donë, po... Po, që ashtë do, asë po, asë jo. Amo, si lojtar një në tërë më ka pëllqy aje Perisicje. Penal, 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 penal. Për mu, që më mëtojnë atë. Ose në ashtë ta... Aja, Ronaldo. Në të vishë të kalën më brojtën. Ok, go. Ajde të bojnë edhe njerë Shqiponjë njerë, ajde. Oh! Aja, aja, sa është normalë. Pjanic. Super. Le tercer. Non! Oh, nuk e bona konejse. Ja, sa të e bona. Ma, që vrijet nike. Ajde në që sëm finale njërë. Edhe pra këtë draft, që shtash edhe ma herët, kena me vazhdu.
kina me vazhdu me një video që kam e dorë në kanalin tem gjatë javës. Për me përfundu live-in, besa i hapëm dhe pak, se të pravojmë shpejt. Yes, po, e pravojmë. Që zban, atër shnosh. Atër, po. Kryesore, shnosh me kanë. Qa jo? 2-2. No. A? 2-2, thëmë. A, ja, ka barazua, thua. Na që a thot freskimo, ka kapë skoka normal, dyshja e mrekullueshme, as drejqë i soni në alë. Falinderit freskimo. Pele me shumë. Do shta vetë burdushi, me nga burdushi. Veç burdushi mu, po jama qëfar burdushi. Jo do të miru njërë ati, zdo të shumë me reziku se burdush na fal njërë. Okej, okay, jena në gjësëm finale. Po. Qysh thash, këtë draft e vazhdojmë me videon që kam e dalë gjatë javës. Nuk e dija kam u konë video e radhës në kanal, se i kumbonë dhe tjera, amo nashta po, nashta jo, e sheni pra gjatë javës. Po, tentojmë shpejt me opë një pac. Ta shojmë amun një shti Genki do FIFA Points. Dhe ta hopim një super pak për me përfundu këtë live. Që e so shumë janë bërë njeri? 1700 lojtë, sa po. Së në përvesa, ja. Njeri unë me lejsha, kur s'mujna mu konë ka shumë shikos shqiptar. A mu kur të këqësh, jena diku afër 10 milion. Nëjse ata shqiptarët që janë Turki, atin që kanë dollë ma herët, ata nuk e këqy... Po, qaja. O e kanë në ru, o nuk janë të këqyshë në YouTube, ose kështë. Po, a mu prapë se prapë, ka shqiptarë, shamëllë... Në Shqipëni sa janë, diku... 2 milion e dishka, më do, 2 milion e të po, që është e dishka. Në Kosovë një 8, një pik 8, që është? Në do shë një 800.000, 1 milion. Po, që është? Po, dikun 7-8 milion, se tani ka dhe në Evropë. Po, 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 Evropë, në Amerikë, shumë. E dikun 10 milion, apet, nëse këshyrish. Shqiptarët edhe në Mars me shku e gjenë. Amo, dhe në kin, ma herë të të ishëm edhe në kin me shku, ka shqiptarë. Pse s'pi qelni me coins? Ja, me coins njerës, genti t'i vynë coinsat. Se kur kime boni me atë kampionatin e Zvicrës? Alau nuk dit. Alau nuk dit, okej. Okay. A mo je i kualifiku në ashtu shë? Jo, kualifikim e tash ja fillojnë edhe. Ah, okej. Okay. Edhe soni me? Shpresoj se nga mezi shkurtit, fund okay. Shkurtit ja fillojnë. Nime, një san njerës në live ma si jena. A ki bon plan me bo një video, shamo një far vlog ose kështu? Po. A, okej, okay, pas ka bon plan. Se thash, nëse se ka bon plan ose diçka, i propozoj unë me shku adhe në me bon kur t'lun genti në turnier kështë, me ardhë dhe t'filmuar kështë. Po, mujnë adhe ashtë adhe dhe. Po, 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 pa tjetër, pa tjetër. Atër ma mirë vinë ti, po. Me bon vlog kësend, se... Okay. Po, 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 ish... Se unë e kam bleja atë ekstra a? Për kamerën. Kamerën, do më thonë me ngritë, me qua, si unë që rinën, po. Se shë. Rinën okay. Një aksinment. Super njeri besej ka më konë. Ta finjo 26, falinderit për subshive. Ja, nuk bon për moment. Okej, okay, nuk bon. Ne pe apëm një 7500 coins, kështë, veç për me përfëndër. Prit. A tash, nashta ka mundësi njerës, veç pak ta shohi ma mujna me hop një pak për përfëndim të videos. Ajde mo, s'mujna me shku ma shpejt shive se serverat e EA s'kan problem, se krejt bota jam. Lidhët tash për me blej coinsa. Ska bateri, prit pak, merë. Chelsea plus Dortmund. Një më qëfar. Që, krejt i bëhaj këta foncët e Bayernit. Chelsea plus Dortmund egal mut. Foncët e Bayernit, që? Jaj. Na nuk i nga fëmi jo, që. Mduke që nuk bon, a? Jo, hajt shnash. Hajt ta hapim... A, ti ke? Me kojnë, sa. Dhe pëse zban? Harbo ki. Veç pak se... Po vanohet njërë, sa. U bloku komplet. Chelsea best. Edhe ini bruda në chat. Ua, bruda! Ko kanë bashku dy legendat me një stremë. Qysh veshe njëri? A kem t'i bo masakër në draft, amo... Tash në u bloku. Në u bloku. Unë e kam respekt për
unë e kam respekt te për... Jo, unë e kam respekt për Chelsea-n. Unë po mundhimet se kam e hopë, jam a qëfarë. Po mundhimi jo njeri. Si në finale... A, ah, ajkja? Më shqit mund me këtë JC janë të mundhë. A, nice. Pe hopë më veç një kështo, a? 2000... 7500. Ose një kështo. Një kështu mund është me points me hop. A, okej, okay, nice. Edhe atjetën atyre hop. A, okej, okay, nice. Njerës për jopëm edhe dy paksa për me përfundu kjetë live. Atletico 3-2. Ja, bre. Nduke se baksuzi ma i mati. Njeri, sinqerisht, së më bëgjën që kjetë kjetë. Që, së më duke në shkallë, për normal kje paks. I... A, shit. Radu. Ata që kemi një pak... 15.000 coins që ka me hopë me coins, apra, gjenti. Albin Hoxha, Gentian, kam i bo masakrë dërtë mundit. Pës, gjëja kam i bo masakrë dërtë mundit. Hajt, a këshyrim. Nuk e di njeri, pazajt, pazajt. Hajt. Edhe pëse pës, gjëja janë shumë ekipi fort, në Champions League, gjdo ekipi jep maksimunin, janë shkallë. Nuk u vazhdo. Shnash. Po, një e hapi me coinsat, matë mire, 125. A thu? Po, njerëz, pe hapëm, një edhe, pe tash, hapim. për me përfundu live-in që shdohet tash, një pak 125.000 coins. A dhe shpresojmë, ama sinqeresht ka më konë shtirë, për vandaj, ishala, ama ka më konë shtirë. Okej, okay, a 12 minuta kanë mejtë, do të shpejt me hapë, ishala, njeri ma bënë halal nëse s'ka sanë. Unë e këthejmë, a? Hajt, këthejmë. A, s'ka prank, ta? Jo, s'ka prank! Jo, jo, njeri, s'ka prank, sinqeresht. Hajde, t'lugna, Besi donate 2 frank, falim njerit Besi, i shala tash, një pak 125.000 coins, shpresojmë diçka. Oh, la, la! Ka njeri shfar mut lojtari! Nuk janë normali, qëpar idiota e. Së janë normal njërë. Qysh bre kështë? Qysh kështë? Njeri ma pa fat në botë që, gjenti njërë. Ska, njeri ma pa fat që kjo kur s'kum pa më dogët. Ku, edhe Barca hupen. Se ka... Shef, një qënë... Ah, pas ka përfundu më dogët. Falim direkt edhe njërë, Basit për donate, shumë falim direkt Basit. Njeri tash me ju bon bashk këty edhe Basit. Gati donate sa o matriksat, që ashtu dishka. Tash, këtë e u ti, ta pëdhu në një. Ja bre, ja gjej krejt coinsat. Njeri, sinqerisht, kjo a i fundit njerës, se i shkojnë krejt coinsat a i vynë në këti. Hajt që shalla ki fat njeri, hajt. Hajt të dem. Jam të një dishka njeri. Jam t'u nëj pozitivitet që t'asht. Jam t'u nëj një lojtar plus 88. Ikona t'u në fa humma. Ikon brazilian dishka që ashtë të dishka. A është hap, lojtari? A është hap? Gati brazilian njeri, qërë e qëfar stilit për nërgve? Si ne i mori. Si e normal, qëfar mund t'a e? Nuk është normal. A një që shkon ai Falcao i Atleticos, që kalun në Atletico keni ma. Po ka një fort. Po ndryshë krejt. Njeri mas hap mo se kemi hup krejt koncat. Jo, deri 3 milion, se 3 milion kështona... E dita, që shto dhohën e njerës. Njeri, a pësën, sa her që hi live, gjdo her kështu, këta më bojnë hap edhe një, edhe gjdo her krejt koncat të më shkojnë. Njerëz, të hapim të fundit, ama kjo sinqerisht është i fundit, ma nuk ka paksa. Monitorin të hekim, shtype... Po edhe këta dhe, se dele, dhe të me mshef... A, muj me rritë qatin. Okej, njerëz, veç të rritë qatin, tash nuk jena të edit, penali edhe monitorin. Po, okej. Edhe e nali shpejt ekranin. Si ta prejke ui, hajt, tash muj me nali besaj. E prej ka ujë. Hajt. Okej. Okay. Njerëz, sanë si jena të ditë se qëfar lejtari ka donë. Hajde, shkru një qatë. Tash jena të regani, hajde. Hajde. Para me nëve njeri na i super lejtar. A, din, se ki i din që shakzu për ty, a. Hajde, i shala. Na të regani njerëz në qatë cili ka ra. Pele.
Pele, ja, skorsant. Pele, Pele. Tele shtot. Pele, Pele. Van Dijk, ha, ha. Ah, si t'kesh, njën e dhije që e bon puna më t'jerë. Kuh, na shkun 300.000 kojnëca. Pele, Pele. 75 euro i ka prap tash. Ronaldo tha Besi, s'ka shumë. Edhe vlavit bën prej ka njëri. Qëpar dit e keqe për ti? Ricardo. Edhe Matrixët thunë Pele. Ej, njerë, shumë kanë thonë Pele. Ka mundësi, ajtë pehek i tash, ta shojmë se. Nejse, për pak Ronaldo. Ah, qëpar idiota. A mundë me më shetë këni lojtarë të mirë? S'ka shumë. Kuh, njëri, qëpar. Sinqeresht, më t'loja. Mujnë breve me t'bon pak ma shumë me fat. Kur t'i japin shamull 10 pak sa që s'ki fat heq, shamull 11, mujnë me t'bon me ma shumë fat. Troll. Hale. Për lesh, bab. Aq, t'nash. Qa jo. Njarës, ka që ke për këtë live. Falimderi, shumë që e nikon prezent. Wow, nice. Ok. Nuk të keni serbë, shnash. Njerës, ta shpivojmë në videon. Përfundimi. Edhe një, ha? Edhe një. Shkun njerës, shkun 3 milion. Tash, unë e boj, me jo të dy bashk. Hajt. Me gisht. Me gisht, ta. Hajt. Pak si... Pëjt monitorin. Pak si Gjakovës. Edhe me të prap. A, okej. Njerës, për mshethim prap, edhe për apim dyt bashk. Okej. Penali monitorin, edhe dyt me kliku X. Bismillah. Tra, hajde, inshallah njëri, inshallah. Se... Unë besoj se... Unë zdi njëri, sonë të primeshëm... Aleksander Arnold. Lëjtar i vitit atua? A, ka mundë si njëri. A mo, na jikon nështë e ishkan... Ja, vandoj, ki sa vlinë 3 milion. 3.300.000, ashtu të shka. Po mund edhe na jikon me ra. Hajde të shurën tash, Ronaldo, Pele, Pele. Si të kesh njën i dhije se në të namët? Ricardo Horta, prapë i njajtë. Qa, keshë njani, keshë njani, shëtë. Më bëmë në mëtë. Pike. Oh my god, pike. Messi, freskimo ta Messi. A ka life në. Hajtë ta shohet njeri tash. Ta dhe izi monitorin. Pike. Oh, ka, për pak lojtar i vitit njeri. Oh, që shkisha bërtit më pas koma. Se në gjithë dhe arme dhej që janë. Adin gati njek doken. X-in do shtë mbrapa. Ah, nashta ka nëj lojtar mbrapa këtim, po. Ishala njeri. Gjdo pak, gjdo pak. Nej, se ka qke njerët, se jena t'ju arxhu shumë kojnë za gentit. Parim njerët shumë që e nikon prezent. Fede me shumë. Ta shemojna edhe një video pro që kam e dalë gjatë javës, ku e përfundojna draftin, edhe nuk i dijet, nashta në të pakset e draftit, kina e pas fat. E falendere i shumë gentin që ka gjetë ko për me ardhe me ba një video me mu, se ashtë në zonë edhe me pun, edhe ka gjumë shumë kojnë sa edhe shumë pare dëvërtejta pra në FIFA, edhe pat ma pak facione. Më vjen shumë kjas njeri për ty, mos harroni me shku me bon subscribe Gentin, kanalin e Gentit në YouTube, e ka Getinjo77 në Instagram. Edhe në Instagram Getinjo77, po njajt. Njajt. Edhe shumë shpejt ka me ardh Genti se po mban Barki Ginjo. Shumë shpejt ka me ardh Genti me live në YouTube më shpesh, se tash është më i lirë me punë. Faleminderit edhe njëherë Gentit, faleminderit krejt juve që jeni këtu prezant dhe pa fjall tash, pa fjall. Ajde. Kalofshin. Kalofshin. Par më t'luje. Aj.